ekonomisë e Shqipërisë, në një periudhë kur transformimet teknologjike po ndikojnë gjithnjë më shumë në mënyrën se si funksionojnë ekonomitë moderne, institucionet financiare, bizneset dhe vetë qytetarët. Digitalizimi nuk është më një zgjedhje e së ardhshme. Ai është një realitet që po riformson të tashmen dhe po përcakton ritmin e zhvillimit ekonomik të gjithë vendeve. Tema që kemi zgjedhur sot është një ndër temat më aktuale dhe më strategjike për të ardhmen e sistemit ekonomik dhe financiar shqiptar. Ajo nuk lidhet vetëm me reduktimin e përdorimit paras fizike, po me zgjerimin e pagesave elektronike. Në thelb, ajo lidhet me ndërtimin e një ekonomie më moderne, më transparente, më efikase, më konkurruese. E aftë për t'u integruar plotësisht në trendet globale të transformimit digital. Në dekadat e fundit kemi qenë dëshmitar të një revolucioni të vërtet teknologjik, sidomos edhe në sektorin financiar. Pagesat në kohë reale, platformat fintech, inteligjenca artificiale, teknologjitë blockchain, bankingu mobile dhe sistemet e avancuara të identifikimit elektronik po ndryshojnë rrënjësisht marrëdhëniet e individit me para dhe me institucionet financiare. Në shumë vende të zhvilluara, përdorimi i paras fizike po reduktohet me ritme të shpejta, ndërsa ekonomitë orientohen drejt modeleve gjithnjë më të digitalizuara. Edhe Shqipëria ka bërë hapa të rëndësishëm në këtë drejtim. Përmirësimi i infrastrukturës pagesave, zgjerimi i shërbimeve bankare elektronike, zhvillimi i tregut fintech, rritja e përdorimit të telefonisë inteligjente dhe angazhimi i institucioneve publike për ofrimin e shërbimeve digjitale kanë krijuar kushte për një transformim të rëndësishëm në mënyrën e kryerjes së transaksioneve financiare. Edhe Shqipëria ka bërë hapa të rëndësishëm në këtë drejtim. Përmirësimi i infrastrukturës pagesave, zgjerimi i shërbimeve bankare elektronike, zhvillimi i tregut fintech, rritja e përdorimit të telefonisë inteligjente dhe angazhimi i institucioneve publike për ofrimin e shërbimeve digjitale kanë krijuar kushte për një transformim të rëndësishëm në mënyrën e kryerjes së gjithë proceseve financiare. Megjithatë, potenciali i këtij transformimi është ende më i madh se sa rezultati i arritur deri më sot. Krahasuar me vendet e Bashkimit Evropian, përdorimi i pagesave elektronike në Shqipëri mbetet në nivele relativisht më të ulta, ndërsa përdorimi i paras fizike vazhdon të zë një vend të rëndësishëm në aktivitetin ekonomik të përditshëm. Kjo tregon se përpara nesh qëndron një mundësi e madhe për modernizim, por dhe një përgjegjësi e rëndësishme për të ndërtuar politika dhe mekanizma që nxisin përfshirjen financiare, inovacionin dhe besimin e qytetarëve te teknologjia. Njëherë që integrimi evropian i Shqipërisë jep këtij procesi një dimension edhe më të gjerë dhe më strategjik. Përshtatja me standardet europiane të pagesave, zhvillimi i sistemeve moderne të transfertave financiare, forcimi i bashkëpunimit me institucione ndërkombëtare përbëjnë element thelbësor për vazhdimin e rritjes së konkurrenshmërisë së ekonomisë sonë. Një ekonomi më pak e varur nga keshi nuk përfaqëson vetëm një avancim teknologjik, por dhe një hap të rëndësishëm drejt formalizimit të aktivitetit ekonomik, reduktimit kostove të proceseve financiare dhe rritjes së transparencës financiare. Megjithatë, kalimi drejt një ekonomie me përdorim minimal të keshit nuk është vetëm një proces kompleks që kërkon ndryshime kulturore, institucionale dhe ekonomike. Ai kërkon ndërtimin e besimit te sistemi digjital. Pikërisht për këtë arsye, pyetja që ngre ky forum sot, a jemi gati, është një pyetje që meriton reflektim të thellë, edhe shkencor, por dhe institucional. A kemi infrastrukturën e nevojshme? A kemi kuadrin regulator të përshtatshëm përfundimisht? A janë bizneset dhe qytetarët të përgatitur për këtë transformim? Cilat janë përfitimet ekonomike dhe cilat janë rrisjet që duhet të menaxhojmë? Si mund të garantojmë që ky proces të jetë gjithëpërfshirës dhe të mos krijojë forma të reja përjashtimi ekonomik apo social? Këto janë pyetje që kërkojnë përgjigje të mbështetura në kërkim shkencor, në përvoja ndërkombëtare dhe në bashkëpunimin ndërinstitucional. Në këtë kuadër, Akademia e Shkencave e Shqipërisë dhe përmes komisionit që mbulon këtë çështje ka përgjegjësinë si një institucion i kërkimit shkencor të reflektojë nëpërmjet këtij forumi mbi sfidat strategjike të zhvillimit të vendit.
Misioni ynë është të krijojmë ura komunikimi ndërmjet dijes akademike, kërkimit shkencor, praktikës dhe politikë bërjes në mënyrë që vendimarrja publike të mbështetet gjithnjë më shumë në analiza, evidenca dhe vizionin afatgjatë. Prania sot në këtë sallë e drejtuesit kryesor të Akademisë së Shkencave, guvernatorit të Bankës së Shqipërisë, ekspertëve të Bankës së Shqipërisë, pajisues të universiteteve, të Bankës Botërore, të sistemit bankar dhe të kompanive të teknologjisë financiare, është një tregues i rëndësishëm që ka kjo tematik për të ardhmen e Shqipërisë. Duke e falenderuar për pranimin dhe kontributin tuaj në këtë aktivitet, më lejoni që t'jap fjalën kryetarit të Akademisë së Shkencave, akademik profesor Skënder Gjinushi. Të nderuar antarë të Komisionit Përreshëm të Ekonomisë dhe Zhvillimit Qëndrueshëm të Akademisë Shkencave, të nderuar zoti guvernatori i Bankës Shqipërisë, të nderuar kolegë, sistemi bankar dhe institucione financiare, nderuar profesor, kërkues shkencor dhe pjesëmarrës pranishëm në këtë sallë. Kam nderin t'ju uroj mirëseardhjen në këtë forum të rëndësishëm të Akademisë së Shkencave për të adresuar temën Cashless Albania 2030. Çështje kjo thelbësore për integrimin ton në tregjet financiare evropiane dhe globale. Falenderoj posaçërisht guvernatorin dhe përfaqësuesit e ministrisë. Tema e sotme Cashless Albania 2030, një ekonomi pa përdorimin e paras e jemi gati, është një sfidë komplekse që kërkon angazhimin e të gjithëve. Ne si akademi e shohim këtë tematik si një pikë takimi emergjente mes vizionit strategjik dhe realitetit ton makroekonomik. Përvoja na ka bindur se progresi kërkon bashkëpunim të ngushtë midis dijes shkencore dhe politikave publike. Teksa synojmë vitin 2030, që theksoi dhe Anastasi këtu, pyetja jemi i gati kërkon të adresoj sfida dhe mundësit në disa shtylla kryesore, siç janë gatishmëria e infrastrukturës së tregut, edukimi i qytetarëve dhe përfshirja financiare e tyre, si dhe problemi i formalizimit të ekonomisë dhe siguria kibernetike. Kuptohet që reduktimi i paras fizike, zgoditja më e fortë ndaj informalitetit dhe pastrimit parave, duke kontribuar në një ekonomi më transparente dhe më të drejtë. Nisma Cashless Albania 2013 është në përputhje të plot me aspiratat tona për integrimin në Bashkimin Evropian. Shqipëria si vend kandidat ka detyrimin të harmonizojë legjislacionin dhe praktikat e saj me ato të BE-s, përfshirë edhe fushën e pagesave. Vizionin strategjik shkon përtej vitit 2030, duke synuar në Shqipëri ku pagesa elektronike janë normë, duke sjellë përfitime të prekshme për qytetarët, bizneset dhe ekonominë tërësi. Akademia e Shkencash është pikërisht vendi ku mendimi shkencor takon politikat publike. Ky workshop le të shërbejë si një laborator i desh ku bota akademike, banka qendrore, qeveria dhe sektor privat koordinojnë napat drejt këtij objektivi kombëtar. Ju falenderoj edhe një herë për pranimin dhe kontributin tuaj. Jam i bindur se konkluzionet dhe rekomandimet e sotme do të jenë një vlerë e shtuar për politikat tona të përbashkëta në të ardhmen. Sukses dhe faleminderit. Faleminderit zoti kryetari i Akademisë. Tani kam kënaqësinë t'i jap fjalën guvernatorit të Bankës së Shqipërisë, zotit Ceko. Fjala për ju. Nderuar zoti kryetari i Akademisë së Shkencave, profesor Gjinushi, nderuar akademik, profesor, miq dhe kolegë, mbledhja e sotme shënon një moment të rëndësishëm për agjendën e modernizimit financiar të vendit tonë. Unë ndjehemi i kënaqur dhe më vjen shumë mirë që Komisioni i Ekonomisë Akademisë së Shkencave e trajton këtë temë, pasi ka një rëndësi të veçantë në zhvillimet strukturore të ekonomisë shqiptare. Diskutimi mbi kalimin drejt një ekonomie pa para fizike nuk është thjesht një çështje e zhvillimit teknologjik, por pasqyron transformimin strukturor që po përjetojmë ne si shoqëri
dhe sistemi financiar shqiptar. Ky forum përbën dëshmi të qartë të angazhimit të institucioneve në realizimin e kësaj agende. Ky forum gjithashtu afron hapësirën e nevojshme për një vlerësim objektiv të progresit arritur dhe të sfidave që ne duhet adresojmë. Banka e Shqipërisë prej vitesh ka qenë promotore dhe udhëheqëse e reformave në fushën e digitalizimit, të pagesave dhe gjithashtu me qëllim reduktimin e përdorimit paras kesh dhe përfitimeve që rrjedhin nga ky proces. Shqipëria ishte vendi i parë në rajon që transpozoi kuadrin evropian të shërbimeve të pagesave të njohur si PSD2. Kjo paketë rregullatore i hapi rrugën aktorëve të ri fintech për ofrimin e produkteve të pagesave digjitale me kosto më të ulta dhe lehtësisht të përdorshme. Ajo solli në tregun ton një koncept të ri, konceptin e open banking, i cili sot është një realitet për cilin ne renditemi nga vendet e para në rajon që e kemi implementuar. Një tjetër nismë ligjore është dhe hartimi dhe hyrja në fuqi e ligjit për llogarinë bazike të pagesave, ligj i cili synon të zgjerojë përfshirjen financiare. Ky ligj u mundëson qytetarëve që deri dje ishin jashtë sistemit bankar, pra pensionistëve, studentëve dhe përfaqësuesve të shtresave vulnerabël të shoqërisë, të hapin një llogari bankare pa tarifa ose me tarifat reduktuara dhe gjithashtu të kryejnë dhe pagesa elektronike. Nga ana tjetër ne kemi siguruar ofrimin e infrastrukturave të reja të pagesave, siç ishte upgradimi i sistemit AIPS në euro, i cili ka bërë të mundur shmangjen e radhëve të gjata në sportelet e bankave për kryerjen e pagesave në euro nga njëra bankë në tjetrën, dhe gjithashtu uljen e komisioneve të larta të aplikuara nga transferimi nëpërmjet bankave korespondente. Sistemet tona kombëtare të pagesave janë tashmë të përditësuara me standardet më të fundit europiane të komunikimit financiar, duke i bërë ato më të përputhshme me sistemet europiane dhe duke lehtësuar në të ardhmen integrimin në këto sisteme pagesash. Për të nxitur përdorimin e instrumenteve elektronike të pagesave, kemi ndërhyrë me masa rregullatore për vendosjen e kufive maksimal në komisionet me cilat ngarkohen qytetarët, duke bërë edhe diferencime midis pagesave në ark dhe pagesave në distancë ose pagesave elektronike. Kurorëzimi i gjithë iniciativave ligjore dhe infrastrukturore është padyshim antarësimi ynë si Shqipëri në sistemin evropian të pagesave SEPA. Tashmë të gjitha bankat që operojnë në tregun shqiptar dhe gjithashtu një institucion financiar jo bank janë anëtare të SEPA-s. Me të drejtë, kjo arritje është konsideruar historike jo vetëm për Bankën e Shqipërisë, por për të gjithë vendin. Fal SEPA-s, qytetarët dhe bizneset tona kryejnë pagesa ndërkufitare në euro me të njëjtën lehtësi dhe shpejtësi si qytetarët e një shteti antar të Bashkimit Evropian dhe mund të përfitojnë nga zinxhiri i tregtisë me vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Transfertat në euro me vendet anëtare të SEPA-s kushtojnë deri 20 herë më lirë se një vit më parë, kur ne nuk kishim ende pjesë e këtij sistemi. Studimet ndërkombëtare tregojnë se Shqipëria mund kursejë deri në 70 milion euro vitin e parë, vetëm nga komisionet më të ulta të përdorimit të skemave SEPA, pa marrë në konsiderat efektet zinxhir në ekonomi. Të dhënat statistikore konfirmojnë ndikimet pozitive të këtyre reformave që ne kemi ndërmarrë. Numri pagesave digjitale për frym në Shqipëri llogaritet aktualisht në 29 pagesa në vit nga 5 pagesa që ishte 10 vite më parë. Pagesat digjitale vijojnë të shënojnë rritje prej rreth 25% nga viti në vit dhe zën peshën më të madhe në totalin e pagesave të regjistruar në sistemet tona. Numri i kartave në qarkullim ka arritur në 1.5 milion karta në përdorim dhe rrjeti i terminaleve POS zgjerohet çdo muaj me një shtrihje më të madhe gjeografike. Këto dhëna pasqyrojnë tendenca strukturore të konsoliduara dhe konfirmojnë rritjen e besimit publikut ndaj instrumenteve elektronike të pagesave. Megjithatë, një vlerësim objektiv i situatës kërkon pranimin e disa sfidave ekzistuese. Pagesat me para fizike vazhdojnë të mbizotrojnë në segmentin e bizneseve të vogla, në ekonominë informale dhe në zonat me infrastrukturë bankare të kufizuar. Këto boshllëqe kërkojnë adresim të koordinuar. Për sa i përket perspektivave afatmesme,
Dëshiroj të prezantoj angazhimet institucionale konkrete të Bankës së Shqipërisë. Prioriteti kryesor i infrastrukturës për periudhën e vijim është implementimi i platformës kombëtare të pagesave të menjëhershme, e ndërtuar mbi modelin TIPS të Eurozonës. Kjo platformë do të garantojë procesimin e transaksioneve në kohë reale me disponueshmëri 24 orë në ditë, 7 ditë të javë për 365 ditët e vitit, duke eliminuar kufizimet operacionale të sistemeve aktuale të pagesave. Njëherëzi ne po hartojmë ndryshimet ligjore dhe rregullatore që do të mundësojnë aksesin e drejt për drejt të institucioneve të pagesave dhe të institucioneve të paras elektronike në sistemet kombëtare të pagesave. Ky është një zhvillim i rëndësishëm, pasi siguron terren të barabartë për ofruesit e shërbimeve të pagesave në tregun financiar. Në fund lejoni të theksoj dhe një nga elementët thelbësor të punës tonë, pa të cilin reformat nuk mund të jenë asnjëherë të suksesshme, edukimin financiar. Infrastruktura teknike, sado e avancuar, nuk mund të prodhojë ndikimin e synuar nëse qytetarët nuk disponojnë njohuritë dhe besimin e nevojshëm për të përfituar prej saj. Banka e Shqipërisë ka nisur programet e edukimit financiar në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe me organizatat shoqërisë civile, me fokus të veçantë grupet e të rinjve. Ky angazhim do vijojë të thellohet dhe të strukturohet edhe më shumë gjatë periudhës në vijim. Të nderuar pjesëmarrës, kalimi drejt një ekonomie me pagesa elektronike si standard nuk mund të identifikohet me misionin e një institucioni të vetëm, pasi modernizimi i sistemit pagesave është produkti një ekosistemi institucional të plotë. Banka e Shqipërisë natyrisht ofron kuadrin rregullator, infrastrukturën e nevojshme dhe mbikëqyrjen e sistemit, por suksesi i këtij transformimi varet nga angazhimi i plotë i sistemit bankar, i industrisë financiare dhe mbi të gjitha i vetë qytetarëve. Forume si ky, që unifikojnë rregullator, institucione financiare dhe ekspertë të sektorit, luajnë një rol të rëndësishëm në ndërtimin e konsensusit dhe konsolidimin e drejtimit strategjik. Banka e Shqipërisë garantoj që do të mbetet e angazhuar për të kontribuar aktivisht në këtë dialog. Ju falenderoj dhe vlerësoj shumë aktivitetin e Akademisë së Shkencave lidhur me këtë temë. Ju falenderit. Të nderuar pjesëmarrës, ky forum nuk ka qëllim që të mbetet brenda mureve të kësaj sallës. Ne për një periudhë të gjatë kohe kemi adresuar dhe kemi aktivizuar ekspertët që kanë shprehur dëshirën, po që përfaqësojnë institucione të ndryshme për të paraqitur temat, punimet e tyre, prezantimet e tyre, të cilat në përfundim të forumit do marrin dritën e botimit në formën e një broshure për t'u shpërndar institucioneve, pasi dhe guvernatori e theksoi se nuk është punë e një institucioni, po e disa institucioneve, duke shpresuar që ndonjë nga sugjerimet apo materiali mund t'i shërbej për përmirësimin e punës së tyre, qoftë në aspektin ligjor, qoftë në aspektin praktik të kësaj çështje. Kështu që po fillojmë prezantimin e punimeve. Zoti Niko Pano, asistent profesor, së bashku me mua kanë përgatitur një material për ristrukturimin financiar të financave shqiptare nga ekonomia tradicionale te paradigma e pagesës digjitale. Fjala për profesor Nikon. Mirëdita të gjithëve. Për të kaluar nga paraja fizike te pagesat digjitale është e pamundur pa transformuar tregun financiar. Do desha të falenderoj profesor Anastasin, të shkallëtorin kryesor të këtij punimi, si dhe përfaqësuesin e Bankës së Shqipërisë që na dhanë të gjitha ato zonat e kërkuara për të arritur në rezultatet që kemi arritur në këtë punim. Çfarë kemi vënë në qendër të punimit? Në qendër të punimit kemi vënë kërkesën dhe ofertën për para, por jo në aspektin e një tregu financiar me subjekte, me objekte dhe me konsumator. Por kemi vënë në qendër këtë raport kërkesë-ofertë të lidhur ngushtë me pengesat
që haset në aspektin e ofertës dhe në aspektin e kërkesës për zbatimin e pagesave digjitale. Çdo vend ka historinë e vet. E dim që është e pamundur të mos futen pagesa digjitale në Shqipëri. Progresi është i pandalshëm. Ka vetëm një element që duhet të analizojmë. Sa kohë na duhet për ta bërë këtë? Dhe sa më shpejt e bëjmë, aq kosto më të ulët kemi. Prandaj, në thelb të këtij punimi kemi vënë analizën atyre faktorëve që do ndihmonin për ta bërë sa më shpejt procesin e digitalizimit të procesit të pagesave. 3 pyetje kryesore. Pyetjen e parë e kemi të lidhur me psikologjinë mbi para. Të gjithë mendojmë që psikologjia sociale nuk ndikon tek forma e përdorimit të paras. Të gjitha studimet e fundit vërtetojnë të kundërtën, që konsiderohet si elementi kryesor psikologjia në përdorimin, në llojet e përdorimit të paras. Pse themi ndikon psikologjia sociale? Se psikologjia sociale lidhet edhe me 2 elemente të tjerë. E para lidhet me trashëgiminë dhe e dyta lidhet me rritjen personale të personit. Po ta shikojmë historikisht, imagjinoni tregun shqiptar. Nga viti 12 deri në vitin 45. Çfarë forme kishte, sa latent ishte dhe sa pak i zhvilluar ishte tregu financiar. Pastaj një thyrje e fortë nga 45 deri në 90-ën. Ndryshoi komplet sistemi. Pra tregu financiar pothuajse u zhduk, roli i tij pothuajse u bë zero. Dhe pastaj vjen një epokë tjetër, një epokë ku kemi një liberalizëm të madh, i cili fut në dilemë nga njëra anë frikën e shtetit të transmetuar nga komunizmi dhe nga ana tjetër etjen për fitim. Dhe tek njeriu tek njeriu fillon dhe krijohet ideja që frika ndaj shtetit do dominojë tek dëshira për fitim dhe në momentin që ekuilibrohet dëshira për fitim me frikën ndaj shtetit, atëherë njeriu është i hapur për të kaluar të gjithë proceset e transformimit teknologjik. 3 janë pyetjet kryesore. Pyetja e parë, psikologjia, çfarë ndikimi ka ajo? Pyetja e dytë, a do jetë e mundur pagesa digjitale të eliminojë gjithë procesin burokratik dhe mbi të gjitha të element negativ që mbart ekonomia e nëndeshme? Dhe e treta, cilat janë elementet e kërkesës dhe të ofertës që bëhen barierë për zbatimin e pagesave digjitale? Thamë që elementi i parë ishte elementi historik. Elementi i dytë që e kemi futur edhe në metodologjinë e studimit është të krahasojmë Shqipërinë si politika të digitalizimit të pagesave me orientimet dhe rregullat e Bankës Evropiane. Afërsia e këtyre të dyve na hap të mundur të paktën në aspektin ligjor që të bëjmë hapa më të shpejta në zhvillimin teknologjik. Dhe fundit fare janë politikat e tregut. Tashi unë do ju tregoj një pak të dhëna për të kuptuar që përse ne shqiptarët kemi një problem të madh. Pse ne nuk i besojmë bankave? Po ta shikoni, jemi vendi që ka më pak llogari bankare se gjithë rajoni. Pse nuk i besojmë bankave? Dikush do thotë për shkak të 97-ës. Ndryshimet, problemet që pati 97-a na bën që ne të mos besojmë në sistemin bankar. Dikush tjetër do thotë që struktura e tregut financiar nuk nxit besimin popullor. Në fakt, të gjitha këto element janë element historik dhe duan kohën e tyre që të kapërcehen. Por është pozitive që të gjithë jemi
mbi domosdoshmërinë e nevojshme që të hynë masivisht pagesat bankare. Do ju hap dhe një të dhënë tjetër. Këtu keni nga njëra anë mjetet digjitale, nga ana tjetër vëllimet. Do me thënë, çfarë vëllimi bëj me këtë mjet? Sa ujë pi me këtë gotë? Kjo është ideja. Dhe po të shikoni në krahun e majt, është ngjyra, po themi, portokalli, ka rritje shumë të vogël. Shikoni në krahun e djathtë, ka rritje më të madhe. Pra, kemi element që në vlerë rriten shpejt si pasojë e digitalizimit. Dhe kemi element që pavarësisht se ka shumë veprime, në vlerë rriten pak. Për shembull, vërtet kemi shumë karta. Është shtuar numri kartave. Ritmi i rritjes së kartave është shumë i madh. Vëllimi i xhiros si bën kartat është i ulët. Ndërsa përdorimi i bankit, për shembull, nga bizneset, rritja e tyre e rrit shumë vëllimin. Në këtë aspekt është e rëndësishme të shohim jo vetëm instrumentin që përdorim, por dhe strukturën që ai instrument ka në treg. Së fundimi, unë do desha që të bënja disa rekomandime, po duke kopjuar një model të caktuar i cili është konsideruar si më i suksesshëm, dhe është modeli përdorur në Greqi nga vitet 14 deri në 17, 15 deri në 18, që janë vitet që ka qenë kriza më e madhe financiare greke. Shumë e quajtën modelin e kamzikut dhe karrotës. Do me thënë, kombinimin e detyrimeve fiskale me lehtësira fiskale. E para ishte për shembull që nëse ti bën një pagesë me kartë, në Shqipëri e kemi, që çdo pagesë me kartë shkon në Albania, pra tatimet e din se sa shpenzon me kartë secili nga ne. Nëse ti kap një nivel të caktuar të pagesave me kartë, merr një lehtësi të timore mbi të ardhurat. Nëse ti nuk e kap një këtë nivel, atëherë ti pagoje tatim shtesë. Ishte elementi i parë që filloi dhe shtyu përdorimin e kartave. Elementi i dytë ishte llotaria. Çdo faturë i nënshtrohej automatikisht një llotarie kombëtare. Çmimi ishte 1.000 euro. Shteti grek e programoi në mënyrë të tillë që të binin më shumë llotari tek doktorët, tek mjekët, që nuk jepnin faturë, tek avokatrit, që nuk jepnin faturë, tek ata që rregullonin makinat, dhe ata që shisnin makinat përdorura. Vitin e parë në Greqi kanë 180.000 llotari. Pati një boom, dhe gjithë kërkonin faturë, pse? Sepse prisnin të marrin llotari. Pra ishte një kombinim i njërit krah që pos pagove me ashtu ti do të tatohesh, ama po pagove do kesh edhe përfitime. Njëkohësisht bëri të detyrueshme vendosjen e APS-ve, që e bëri detyrueshme për gjithë që mos thoni që s'kemi mundësi, nuk kemi infrastrukturë. Dhe e fundit fare u fut dhe një koncept element psikologjik. Do me thonë, ju thashë, nëse ti biznes nuk i ke mjetet për të paguar në mënyrë digjitale, një njeriu mund të ngrihet të iki pa paguar. Dhe ligji nuk e kap. Pra në këtë mënyrë i detyroi dhe bizneset të fusnin të gjithë elementet digjitale. Shkurtimisht, këto ishin disa nga gjërat që mund të zbatohen lehtësisht në Shqipëri dhe shumë janë zbatuar, për shembull, është lidhur karta me tatimet, do hynë tash pothuajse POS-et në të gjitha bizneset, janë bërë dhe hapa shumë të tjera ligjore, dhe unë mendoj që Banka e Shqipërisë luan rolin lider në gjithë proces të transformimit. Faleminderit. Faleminderit Niko. Tashmë kalojmë tek prezantimi i dytë, përgatitur nga profesor Adrian Civici, fundi i epokës së parasë fizike, ku pozicionohet Shqipëria në paradigmën e re. Përshëndetje, faleminderit për mundësinë për të diskutuar dhe prezantuar në këtë forum të rëndësishëm për një çështje shumë të rëndësishme. Doja të filloja me një element bazë konceptual që ne vendodhemi në një proces tashmë ku
nga ato diskutimet që i quani koncepte teorike ose ndjekja e shembullit mirë, në fakt jemi në Shqipëri në një realitet funksional të gjithë digitalizimit të ekonomisë, përfshirë këtu dhe gjithë pjesën financiare dhe monetare. Dhe ajo që është specifike në rastin e Shqipërisë, që ne kemi dhe eksperiencën 35 vjeçare, jemi në një farë mënyrë në një lloj tranzicioni nga një gjendje ku ishim në një objektiv të digitalizimit maksimal të gjithë ekonomisë dhe të gjithë financave. Dhe në këtë kontekst, edhe iniciativa dhe objektivi Cashless 2030, në fakt është një element i gjithë këtij digitalizimi shumë të madh financiar dhe monetar që ne po bëjmë. Dhe kjo për faktin sepse implikimet e tij nuk janë implikime thjesht sistemin e pagesave, po janë implikime që lidhen me politikat fiskale, me stabilitetin financiar, me përfshirjen sociale dhe vetë sovranitetin monetar të vendit. Pikërisht për këtë arsye, unë do doja të ndalesha në dy element pa u zgjatur, sepse edhe jemi komplementar në prezantimet dhe trajtimin e çështjeve që po bëjmë. Në radhë parë, kush janë 4 shtyllat ose kolonat multidimensionale ku mbështetet ky sistem, mbi të cilët pastaj edhe ndërtohen gjithë elementet e tjerë. Atëre, në radhë parë është infrastruktura teknologjike e pagesave digjitale, pra gjithë sistemi ndërlidhur i hardware dhe softwareit që mundson procesimin në kohë reale transaksioneve, që është element kryesor. Së dyti, siç e theksoi dhe guvernatori, korniza ligjore dhe rregullatore, pra ajo që quhet arkitektura institucionale që garanton mbrojtjen e konsumatorit, sigurinë kibernetike dhe përputhshmërinë me mekanizmat kundër pastrimit parave, që tashmë janë më shumë se kur në rendin e ditës. Së treti, besimi ndërinstitucional dhe ai konsumatorëve. Pra, shkalla e pranimit psikologjik dhe perceptimi i sigurisë ndaj rrezikut sistemik apo dështimeve të mundshme teknologjike. Dhe së katërti, që besoj bëjmë dakord të gjithë është një lloj emëruesi përbashkët, i gjithë është edukimi financiar digital. Pra, aftësia kognitive e agjendëve ekonomik për të lundruar në mënyrë kritike dhe të sigurt në gjithë ekosistemin e ri financiar. Do desha të ndalem shkurtimisht në ato që janë eksperiencat më të mira ndërkombëtare në një këndvështrim pak më të gjerë, vetëm në element konkret. Përveç parë në tërësi ka 3 grupe, si thuash, ose zona ku po çfaqet dhe ka rezultatet për sa i përket digitalizimit dhe sistemit pagesave pa para në dorë, janë bërë sot shembujt më të mirë, dhe kur them shembujt më të mirë, jo thjesht për një shifër mbi 90, 95 apo 99% pagesave që bëhen me dorë, por për një mekanizëm të veçantë apo një aplikacion të veçantë që këto vende kanë përdorur, i cili ka rezultuar shumë i suksesshëm. Në vend të parë qëndron Suedia, që konsiderohet sot si vendi më i avancuar në botë për sa i përket zhdukjes paras fizike, dhe rezulton që gati 99% e gjithë transaksioneve në të gjitha llojet e tregjeve dhe shërbimeve kryhen në mënyrë digjitale pa para në dorë. Dhe praktikisht, sidomos për tregjet e vogla dhe për shërbimet, që edhe ne kemi problem dhe këtu u përmend, është një aplikacion kombëtar, Swish, që është një sistem pagesash e-banking, i cili rezulton nga aplikacionet dhe nga sistemet më të suksesshme, më të sigurta dhe më eficiente në botë. Si gjithmonë, kur bëhet fjalë për vendet skandinave, bashkëngjitur është Norvegjia, e cila gjithashtu e ka mbi 96% sistemin e pagesave pa para në dorë, edhe kjo ka një aplikacion kombëtar të saj, aplikacioni WIPS, që është integruar në çdo aspekt të jetës përditshme dhe për çdo lloj pagese, duke krijuar dhe lehtësuar realizimin e tyre pa asnjë lloj pengese apo dyshimi. Këtu do përmendja edhe 4 vende të tjera shkurt, Mbretërinë e Bashkuar,
e cila sidomos mas vitit 20 për sa i përket dinamikës pra mas periudhës së Covidit, konsiderohet si një nga vendet që ka bërë evolucionin më të shpejt në këtë drejtim, edhe ajo me disa aplikime ose karta, duke bërë që mbi 85% e gjithë llojet transaksioneve të jenë digjitale. Natyrisht, 3 shembuj të tjerë për sa i përket Kinës, e cila ka bërë një revolucion edhe në nivel global me anë të kodit QR, ndryshe që Europa përdori kartat e kreditit, kryesisht, Kina bëri një kapërcim direkt nga paraja fizike të pagesat celulare përmes këtyre kodeve, dhe 2 platformat më të mëdha, Alipay dhe WeChat Pay, kontrollojnë sot çdo gjë, realizojnë çdo lloj pagese vetëm nëpërmjet celularit. Në këtë sistem është edhe Korea e Jugut, e cila ashtu siç e përmendi edhe Niko në prezantim, ka specifik që ka avancuar në këtë sistem duke aplikuar një paketë të plot që quhen paketa e agresive qeveritare, në sensin që stimujt fiskal, përfitimet fiskale, po edhe ndëshkimet fiskale në rast të mos përdorimit të kësaj janë shumë evidente dhe bëhen me politika konkrete të përditshme, të evidentueshme, duke bërë që vëmendja e gjithë popullsisë apo institucioneve apo bizneseve në këtë drejtim të jetë maksimale. Dhe së fundmi që paktën për mua kur e lexova ishte një lloj surprize, është që në 5-6 vendet më të avancuara të botës në këtë drejtim është Kenia, e cila ka arritur që mbi 90% të popullsisë ta fusin në sistemin financiar digital, edhe këtë fal një sistemi të thjeshtë që quhet M-Pesa, që funksionon vetëm përmes kartës SIM të telefonit. Pra, nuk ka nevojë për llogari bankare të veçanta, nuk ka nevojë për shumë struktura që ne po flasim, ka gjetur një sistem që vetëm me anë të numrit telefonit edhe numrit SIM të realizojë gjithë këtë sistem dhe sot konsiderohet si vendi më i suksesshëm vetëm në Afrikë, por edhe si shembull për gjithë vendet e botës. Shkurtimisht, meqense këtu përmendëm, po disa nga shifrat, paktën deri për vitin 2024-2025, Shqipëria vazhdon të ketë një rritje të evidentueshme të transaksioneve me kartë, por po të shikojmë më poshtë në krahasim me Bashkimin Evropian dhe objektivin jemi më pak se gjysma, sepse niveli i përfshirjes bankare, paktën deri në 2024-2025, disponojnë llogari bankare në Shqipëri vetëm 40 ose 45% e individëve, ndërkohë që mesatarja e BE-s është 95%. Po kështu, edhe përsa i përket edukimit financiar digital, Eurobarometri i 2024-s tregon se rreth 40% e popullsisë shqiptare mbi 50 vjeç nuk ka njohuri elementare mbi pagesat elektronike dhe shërbimet e bankingut online. Tani nuk po kaloj ke pjesa që është më... Çfarë strategjie na duhet? Guvernatori e përmendi me drejt një sër masash që po merren në këtë periudhë tranzicioni. Unë kam grupuar në disa elemente, në disa rekomandime, dhe këtu do vënojmë. Së pari, strategjia komplekse që ne duhet ndërtojmë duhet konvergohet paktën 4 dimensione kritike që janë domosdoshme. Së pari, shtrirja kapilare e infrastrukturës, pra hartimi një plani për zgjerimin e rrjetit pranimit pagesave elektronike dhe pikat të aksesit, sidomos në zonat rurale, zonat periferike dhe në shumë zona me akses të kufizuar. Ndërhyrje targetuar në edukimin financiar, pra implementimi i programeve kombëtare të alfabetizmit digital o financiar për grupe prioritare. Faktikisht flasim, përpjekje janë bërë, por një program kombëtar në ato përmasa që duhet për të krijuar këtë lloj formimi në shkallë të gjerë të popullsisë, akoma kemi shumë mangësi. Harmonizimi rregullator legjislativ, pra vazhdimi për afrimit
të kuadrit ligjor me aki komuniter të Bashkimit Evropian, sidomos të ajo që dhe u theksua në rregulloret e tregut të pagesave, dhe së fundmi sinergjia ndërinstitucionale, pra ngritja e një këshillit mirëfillt kombëtar për pagesat digjitale, si një mekanizëm koordinues ndërmjet Bankës së Shqipërisë si autoritet rregullator monetar, Ministrisë Financave për sa i përket dimensionit fiskal, Drejtorisë Përgjithshme të Tatimeve, Shoqatës Shqiptare të Bankave dhe gjithë operatorëve të industrisë fintech që tashmë e kanë marrë drejtin e qytetarisë dhe po operojnë dhe po veprojnë shumë mirë në Shqipëri. Për ta mbyllur, disa ndërhyrje strukturore që rekomandohen, një pjesë janë në proces, një pjesë ndoshta janë parashikuar që të ndodhin së shpejti, por gjithsesi së pari është një llogaritë bankare bazike ose ato që quhen me kosto zero, pra imponimi i të gjithë bankave të nivelit dytë që ta ofrojnë këtë llogari pagesash, të zhveshur nga gjithë komisionet e mirëmbajtjes dhe me lehtësi funksionimi dhe për transfertat, gjë që shkon në përputhje me direktivën europiane të llogarive të pagesave, që besoj është duke u bërë në proces, ku tha që edhe një ligj është gati për të aprovuar. E rëndësishme është konceptualizimi i agjendëve bankar, pra përshtatja e modelit succession të ekonomive të zhvillimit, si rasti Kenias apo sistemi PIX në Brazil, që lejon operatorët në zonat rurale të funksionojnë si nyje ndërmjetëse për depozitimin, tërheqjen dhe transferimin e parave elektronike, duke anashkaluar koston e lartë të hapjes së degëve fizike bankare. Edhe kjo është një sfidë shumë e madhe që duhet të realizojmë në këtë proces. Së treti janë gjithë grupi subvencioneve dhe stimujve fiskale për përdorimin e POS-it, një skeme, nevoja për ndërtimin e një skeme kombëtare në Shqipëri, me gjithë edhe nga shembulli i Greqisë ose edhe nga shembuj tjerë, se si mund të stimulohet në maksimum përdorimi i kësaj. Dhe së fundmi, një infrastrukturë sa më cilësore, që ka të bëjnë me shtrirjen e rrjetit të telekomunikacionit, që nga interneti gjeneratës fundit 5.0 dhe me radhë gjithë elementet që lidhen me këtë. Një gjë të fundit që duhet ta kemi në konsiderat, sepse eksperienca e shumë vendeve tjera ka treguar që po u tregove indiferent të kthehet në problem jo të lehtë social për ta zgjidhur, pra sigurimi i drejtësisë sociale dhe zbutjes së asaj që quhet përjashtimi financiar, edhe i shërbimeve digjitale për grupe të ndryshme sociale apo për komunitete të ndryshme lokale. Dhe në këtë aspekt, targetimi i grupeve vulnerabël, pra hartimi i moduleve specifike trajnimi, sidomos për të moshuarit, pensionistët, komunitetet rome dhe egjiptiane, popullsinë rurale, pra një targetim i veçantë për gjithë të kategori që nuk integrohet dot lehtësisht dhe ka shumë gjasa që as mos mund të integrohet dot. Reforma kurikulare, me që jemi pothuajse të gjithë sistemet e arsimit dhe të universiteteve, duke e bërë edukimin financiar dhe digital lënë të detyrueshme në kurikulum e lëndë e sistemit parauniversitar, dhe me këtë po e mbyll, ajo që quhet strategjia e ndërmjetësimit, krijimi një rrjeti atyre që quhen ambasador digital, për të anësisuar tranzicionin e skemave të ndihmës sociale dhe pensioneve tërësisht në kanale digjitale, duke eliminuar përjashtimin e këtyre shtresave ose pengesa ndryshme që mund t'i dalin. Faleminderit. Faleminderit profesor Civici. Forumi do vazhdoj diskutime, do i lutesha folësve jo më shumë se 8 minuta në prezantimet që bëjnë, pasi në orën 13 salla është në dispozicion të një aktiviteti tjetër, dhe besoj kryetarit dhe guvernatorit t'i japim leje që të vazhdojnë punën e tyre. Fjallën e ka profesor Cezanën Xhepa për të bërë prezantimin. Ju lutem, mbylleni derën.
Ekonomia pa para fizike, një ndryshim paradigme në sistemin financiar shqiptar. Faleminderit profesor, ja u kam kursyer slajdet që të mos ha fare kohën e Je fyer. korrekt. Kur flasim për paranë, ma merr mendja që gjithë kanë interes të dëgjojnë dhe jo vetëm ta fitojnë, sepse në fakt kuptimi për paranë ndoshta është një nga gjërat më komplekse dhe më të vështira. Kuptimi jonë është shumë i thjeshtë si qytetar, pra ajo që e fusim portofol, por në fakt ka një mosmarrveshje të hershme për paranë midis ekonomistëve që fillon besoj që nga epokat e hershme. Dhe që atëherë kemi dy shkolla për paranë. Po e bëj këtë përqasje introduktive historike, sepse ngjarja që po diskutojmë gjithashtu ka një dimension historik. Po flasim për një proces i cili mund të ndryshojë historinë e zhvillimit monetar. Dhe në fakt në thelbin e vet, a kemi të bëjmë me një histori apo jo, duhet të shikojmë pak pas. Në origjinën e vet, paraja në fakt nuk ka patur simbol. Nuk ka qenë inskriptur diku as në letër, as në metal. Paraja ka qenë inskriptur e gdhëndur ose në tableta, por atëherë tabletat ishin prej balte, tani tabletat janë elektronike. Në thelb pra, paraja në origjinën e vet ka qenë kredi, ka qenë kontratë, nuk ka qenë para në konceptin që kemi neve. Dhe si e tillë, kjo nevoja për të rregulluar paran, është e njëjtë me nevojën siç kemi për të rregulluar gjithë masat dhe peshat. Pra, është një teori shtetërore e paras. Pra, paraja është një krijim shtetëror. Teoria e dytë e ekonomistëve, ajo që prevalon dhe sot dhe kemi edhe në tekste që ja u mësojmë akoma studentëve, është që paraja është një krijesë e tregut. Lindi nga tregu si nevojë për të lehtësuar transaksionin e shkëmbimit. Në thelb, këto janë dy shkolla konkurruese, të cilat vazhdojnë që të dominojnë debatin edhe sot e kësaj dite. Unë mendoj që mënyra se si po realizohet ky revolucion i sotëm nuk është gjë tjetër veçse një common sense, dikur ishte një common sense. Pra nuk kemi të bëjmë, si gjykoj unë, me një revolucion të paparë ndonjëherë në historinë e shoqërisë tonë. Ajo që na e bëri më të lehtë këtë punë ishte në fakt Covidi. Gjithë profetët kishin besuar, profetizuesit më mirë se profetët fjalë e madhe, janë të rralla ato, po gjithë ato që profetizonin botën pas Covidit kishin menduar që bota do të ishte ndryshme dhe në fakt është shumë e ndryshme. Ka ndryshuar raporti jonë me punën, ka ndryshuar raporti me shkencën, me kërkimin shkencor, me shëndetin dhe po ndryshon dhe raporti me paranë. Pra ishin njerëzit, ishin qytetarët, konsumatorët, ata që nga frika e përdorimit paras kesh, ju adresuan përdorimit të paras digjitale dhe pagesa elektronike, qoftë në small scale, pra wholesale, në shkallë të madhe, midis bizneseve, qoftë edhe në nivel individual. Si e tillë, është e rëndësishme të kuptohet pra që ky revolucion nuk është nxitur nga lart, as nga bankat qendrore dhe as nga qeverit, por ka ardhur si një presion konsumator. Dhe kjo ka bërë që sot, sipas një vlerësimi që bën banka BIS Bazeli, Bank for International Settlement e Bazelit, nga 86 banka qendrore, të paktën 80 prej tyre po punojnë në mënyrë serioze për të kaluar drejt paras elektronike, drejt paras digjitale. Tani, kalimi drejt kësaj paraje është më shumë se sa një transformim teknologjik. Është edhe një transformim i madh shoqëror. Dhe në fakt njerëzit që kur filloi të flitet edhe në Shqipëri që Shqipëria do të jetë pa para, ka filluar që të krijohet edhe një lloj tymnaje në popull, si do bëjmë ne tani tutje se jemi mësuar me paran kesh. Dhe në fakt këtë para kesh shumë edhe profesor të shquar Otmar Ishin, që është një nga bankierët qendror më të shquar, thotë paraja kesh është coin liberty. Pra është liria është e përfshin pra në simbolet e lirisë së individit. Është një element thelbësor. Ken Rogov, që është një nga të parët besoj që ka shkruar për Curse of the Cash, mallkimin e paras kesh, mendoj që ka bërë nga analizat më të plota të avantazheve dhe disavantazheve të sistemit aktual dhe të kalimit drejt paras pa kesh. Unë mendoj që për masa që ka marrë përdorimi i paras kesh dhe sidomos paras kesh jashtë bankave, sidomos pas vitit 1990, e ngren në nivel shqetësues përdorimin masiv kësaj paraje, sepse kostot e transaksionit janë jashtëzakonisht larta. Në disa nga përfitimet kryesore që duhet që ne të kalojmë drejt paras, jo cashless economy, por me më pak cash, do të thoja unë, pra e para e punës duhet heqim dorë nga monedhat me denominime në shkallë të madhe. Nuk ka nevojë Shqipëria të ketë kartë monedhë të denominuar në vlerë 10.000 lek ose 100.000 lek, kur paga mesatare në Shqipëri është 70.000 lek.
Pra nuk bën sens. Pra duhet kalojmë siç hoqi dorë Europa, Banka Qendrore Europiane nga denominimi 500 euro, siç ka hequr Rezerva Federale nga denominimi dollarin shkallë të madhe, dhe të shkojmë drejt kartmonedhave ose monedhave me denominime me vlerë të vogël nominale. Nëse shkojmë drejt këtyre, e pamundsojmë nga pikpamja logjistike përdorimin e paras fizike dhe në mënyrë masive. Pra, ky duhet të jetë një proces shumë gradual, sepse siç thash lidhet me psikologjinë e popullit, lidhet me psikologjinë e konsumatorit, me psikologjinë e shoqërisë. Dhe asnjëherë pa shkuar drejt paras zero cash, sepse në analizë fundit kjo është payment service of the last resort. Cashi është payment service of the last resort. Është vërtet që Suedia ka shkuar në ato nivele, po ju e dëgjuat dhe e pat, javën e kaluar Suedia kërkoi që të rikthehet cashi. Pse? Sepse mund të ndodhin ngjarje të cilat mund të na çojnë në epokën e gurit, pra të na çojnë atje tek qytetërimi sumerian ku paraja ishte thjesht një si kredi. Për ta mbyllur që to make the long story short, si thuhet në këtë rast, ajo që është shqetësuese është nga pikpamja e politikës monetare dhe unë dua ta shikoj çfarë implikimesh makroekonomike ka dhe për politikën monetare. Në aspektin makroekonomik, unë mendoj që efektet që po studiohen aktualisht pritet që të jenë pozitive por me rreziqe. E para njërë është nëse do të jetë komplementar me sistemin aktual apo do të jetë zëvendësues i sistemit aktual. Nëse është komplementar me sistemin bankar aktual, siç janë sistemet e pagesa elektronike, atëherë gjasat janë që të rritet përfshirja financiare, rritja e përfshirjes financiare ka efekt pozitiv në rritje në reduktim varfërie. Ka dhe një efekt tjetër, që kalimi drejt pagesave digjitale mund të bëjë konsumatorët që të shpenzojnë për te mundësive tyre. Në fakt, të gjithë studimet e sociologëve thonë që përdorimi i kartës të debitit, që nga vitet 70, pasojën themelore ka bërë që borxhi konsumator sot ka shkuar nëpër masa të paimagjinueshme. Në Suedi, i kthehemi përsëri Suedis, borxhi konsumator ka shkuar 275% e GDP-s. Çka do të thotë? Psikologjia, ndryshimi i psikologjisë konsumatorit mund të ketë rezultate jo të mira, sepse kjo pastaj mund shoqërohet me probabilitetin e rrezikut të krizave financiare kështu me radhë. Një element tjetër, indikimit pozitiv, pritet nga informaliteti dhe më shumti nga shpenzimet publike. Nëse ne vlerësojmë, duke shkuar në cashless economy, do të thotë që informaliteti teorikisht mund bëhet zero, sepse probabiliteti që të kesh underreporting bëhet pothuajse zero. Dhe nëse shkojmë deri kësaj dhe ne presupozojmë që kemi gati 30% të ekonomisë, 30% GDP se kemi informale, atëherë potencialisht në buxhetin e shtetit mund të ketë një buxhet për $10 miliardë shtesë. Dhe po ka që kemi edhe buxhetin aktual. Çka do të thotë, shpenzimet qeveritare kanë mundësinë që të jenë një promotor i jashtëzakonshëm i rritjes ekonomike. Po kështu edhe në kuptimin privat, sepse unë e përmenda rritja e konsumit ka efekt pozitiv sepse nxit kërkesën agregate, të njëjtën gjë kanë edhe në nivelin e investimeve, sepse reduktimi i kostos transaksionit redukton kostot operacionale dhe në nivel firme potenciali për investime është më i madh e kështu me radhë. Por edhe gjitha këto ngjajnë kështu si abrakadabra, por teoria e ekonomisë i trajton këtë gjëra. Në këndvështrimin e politikës monetare, mendoj dy janë çështjet themelore. Çështja e parë është impakti që do të ketë në modelin makroekonomik të menaxhimit, sepse politika monetare ndjek objektivin e inflacionit dhe të gjithë modelet tona që ne e fusin paran si pjesë modelit, megjithëse paraja në fakt është shumë modeste. Mendoj që ndoshta një nga mundësitë e të ardhmes do të jetë që Banka Qendrore në vend të kontrollit paras duhet shkojnë drejt kontrollit të kredisë. Ajo që ka qenë promotori i zhvillimit shoqërisë nuk ka qenë paraja në vetvete, ka qenë kredia. Dhe kredia nuk është krimi i Bankës Qendrore, është krimi i sektorit bankar. Dhe si e tillë, shqetësimi i Bankave Qendrore duhet të jetë drejt monitorimit të kredisë dhe alokimit të kredisë drejt sektorëve që janë eficient dhe sektorëve që kanë vlerë shoqërore. Me këtë kam parasysh që sa më pak kredi për real estate-in, për tregun financiar, të cilat mund prodhojnë pasoja gjëma që ne kemi parë dhe kohëve të fundit. Dhe elementi i fundit mund të jetë efekti që mund të ketë tek rezervat, sepse rezervat janë një nga instrumentet e politikës monetare që përdoren Banka Qendrore, dhe efekti mund të jetë i dyanshëm, mund të jetë pozitiv, negativ, dhe Banka Qendrore Europiane për shembull një vlerësim që ka bërë presupozon që mund të jetë pozitiv për arsye se në momentin e tranzicionit sistemi mund të kërkojë buffers sigurie dhe përpasoj të rritet rezervat, por në fakt logjika ta thotë që kërkesa për cash duhet limitohet dhe përpasoj, përderisa bie kërkesa për cash, edhe rezervat duhet bien. Të gjitha këto janë pasiguri të cilat studiuesit ne duhet i studiojmë për qëllimet tona, jo vetëm thjesht politikës makroekonomike, por edhe në përgjithësi për të parë efektin që ato do të kenë në afatin e gjatë në shoqërinë tonë.
Faleminderit. Faleminderit, profesor Selamiu. Përveç guvernatorit, ne kemi kënaqësinë që të kemi përfaqësues të Bankës së Shqipërisë. Dhe unë duhet i falenderoj për bashkëpunimin, zëvendës ministrin e Financave. Gjithashtu, kështu që do vazhdojmë me 2 fjalë nga përfaqësuesi i Bankës së Shqipërisë, Altin Tanku, dhe pastaj zëvendës ministrin e Financave, zotin Izejraj. Altin Tanku për stabilitetin financiar dhe digitalizimin dhe rolin e Bankës Qendrore në vizionin 2030. Era për ju, Altin, koha është gjithashtu edhe për ju. Faleminderit profesor, është një kënaqësi shumë e madhe të flasim për këtë temë. Unë do të kem një topik ose një çështje specifike. Kemi digitalizimin, vizionin Shqipëria 2030, cashless dhe efektin e vet në stabilitetin financiar. Nuk do të ndalem që të diskutoj në detaje cilat janë format e paras apo pagesave elektronike, sepse kjo u bë dhe do të bëhet dhe më specifikisht ndoshta më vonë, po dua të them që nga ato format e para të makinave ku depozitonin dhe tërhiqnin paran, sot kemi arritur në platforma digjitale, në monedën digjitale, në big data, në AI-n, që ne vemi mësuar të themi domethënë, dhe rolin e këtyre në tregti, në financë. Si ndikon kjo stabilitetin financiar është një pyetje thelbësore dhe me shumë vend. Natyrisht, to projektohen dhe në rastin e ekonomisë shqiptare, sepse ne kemi një vizion, Shqipëria 2030, cashless, pra për një ekonomi pa cash, dhe natyrisht duam të dim çfarë mund të jenë implikimet e këtij vizioni mbi stabilitetin financiar. Për të bërë këtë gjë, unë do të përpiqem të kaloj një diskutim të shkurtër teorik, situatën në Shqipëri dhe për dalë disa konkluzione. Studimet në fakt, studimet empirike, meqense financa digjitale është një koncept relativisht i ri, në rastin e Kenias 20 vite, po këto instrumenta që ne flasim sot më të fundit janë ndoshta 5 vite të vjetër, është e pamundur që të ketë të dhëna seri gjata kohore për të matur efektin e këtyre në ekonomi. Kështu që studimet bazohen në dhënat paneli ku merren shumë vende në periudha të shkurtra dhe ajo që këto studime gjejnë është që ka 2 efekte. Efekti i parë është një efekt pozitiv i digitalizimit dhe digitalizimit pagesave në stabilitetin financiar dhe natyrisht ky bazohet në përfshirjen financiare, sa më shumë element të tregut financiar, sa më shumë individ të përfshihen, kjo e rrit bazën e depozitave, kjo rrit alokimin e mirë të kredisë dhe rrit stabilitetin financiar dhe ka një element, ka një grup më të vogël studimesh që gjen efekte negative ose efekte neutrale të përzjera, pra, të cilat shpjegohen nga mos avancimi ose avancimi më i ngadalt i mbikëqyrjes bankare në lidhje me zhvillimin e shpejt teknologjik, pra institucionet nuk e ndjekin do zhvillimin teknologjik dhe kjo çon në një efekt. Po këto të dyja janë, të themi, këndvështrimi politik bërës. Ka një këndvështrim metodologjik i cili gjen që varësia e rezultatit vjen nga fakti se çfarë variablash neve zgjedhim. Përgjithsisht zgjidhet variabli z-score, si treguesi i stabilitetit, dhe përdoren një mori treguesish nga numri i ATM-ve për 1000 banor, tek kartat, tek numri i transaksioneve. Sa herë që ky ndryshon, edhe rezultatet mundet të ndryshojnë. Prandaj duhet pasur kujdes. Biles Komiteti i Bazelit tërheq vëmendjen që z-score ndoshta nuk është treguesi më i mirë i stabilitetit. Dhe tërheq vëmendjen gjithashtu që dhe treguesit e tjerë mbose mund të mos jenë të përshtatshëm për analizën, ndërkohë që një pjesë e mirë e rrezikut lihet jashtë diskutimit. Pra këto platforma digjitale, ky ndërveprim operacional ndërmjet sistemeve nuk është matur akoma dhe nuk është futur si pjesë e analizës. Megjithatë, ka një kuptim sepse diskutimi na çon tek ato kanalet të cilat nëpërmes të cilave digitalizimi i financës dhe pagesat digjitale i ndikojnë stabilitetin financiar në një ekonomi. Nuk do të ndalem të shpjegoj gjatë, po janë gjithsej 5 kanale. Kanali i parë është kanali i përfshirjes financiare, natyrisht nuk ka nevojë të përflitet, sepse sa më shumë të jenë përfshirë, aq më i sigurt bëhet bilanci, më i diversifikuar, më i sigurt bëhet bilanci i sistemit bankar dhe më i qëndrueshëm bëhet ai. Kanali i efikasitetit operacional ka të bëjë me faktin që digitalizimi ul kostot, krijon më shumë fitim dhe natyrisht rrit capital buffers ose themi rezervat e kapitalit.
Kanali i transmetimit politikës monetare, një kanal që nuk e kanë menduar më parë njerëzit, po digitalizimi me të drejtë, siç u përmendën në diskutimet e tjera, e ndryshon mekanizmin e transmisionit. Në raste të caktuara, siç është rasti i Brazilit për shembull, e ka arritur me 0.5% eficiencën e mekanizmit të transmetimit. Është shumë e rëndësishme se ne në rastin tonë gjejmë që transmetimi i politikës monetare lidhet drejt për drejt me stabilitetin financiar. Kanali i konkurrencës natyrisht kuptohet kur të themi finteku të squeeze, të shtrydh, atëherë bankat ndoshta kalojnë në shërbime drejt segmenteve të popullsisë që kanë një rrezik më të madh. Dhe natyrisht kemi kanalin e fundit, rreziqet operacionale kibernetike dhe kemi arbitrazhin rregullator. Çfarë janë ato? Natyrisht platforma digjitale janë të lidhura me njëra tjetrën, mjafton të ikin dritat dhe kjo menjëherë ndërpret komunikimin. Në qoftë se dikush kontaminohet nëpërmjet lidhjes, të gjithë kontaminohen. Pra ka rreziqe operacionale. Ndërkohë që në qoftë se ne zgjedhim që të mos i mbikëqyrim dhënësit e shërbimeve digjitale, njësoj si bankat, atëherë ky mbart një risk në vetvete. Tani që të ndalemi tek ekonomia shqiptare, do ta kaloj këtë slajd, duhet të them që ne përfitimet kryesore të digitalizimit shkojnë tek ekonomitë të cilat nuk janë të zhvilluara, sepse aty ndodh dhe përfshirja më e madhe financiare dhe ekonomia shqiptare është një ekonomi e tillë. Ne kemi bërë lëvizje të mëdha institucionale, ligjore, rregullatore, të cilat guvernatori i përmendi, dhe kjo e ka bërë sistemin që të jetë i gatshëm për pagesa digjitale. Ne gjithashtu kemi 3 vërtetime në Bankën e Shqipërisë: vërtetimi i digitalizimit të bankave, vërtetimi i edukatës financiare të popullsisë dhe vërtetimi i familjeve, situatës financiare të familjeve. Të 3 së bashku japin një pamje shumë të qartë të situatës ku jemi ne në është tjetër prezantim. Nëse s'ka gjë, do të ndalem këtu. Po të shikoni këto grafikët këtu, ky është vërtetimi i bankave. Tregon që në fakt të gjitha bankat në Shqipëri, ofrojnë pagesat online. 95% e bankave kanë open banking. 90% e bankave, 95% e bankave kanë këto apit. Dhe neve kemi 85% të bankave që kanë aksesin, njohjen biometrike. Pra janë tregues shumë të mirë, të shëndetshëm për pagesat cashless. Po të shikoni në grafikun në ekranin tuaj të djathtë, tregojnë se bankat nga viti në vit, krahason 24 me 25-ën, e ka arritur ndjeshëm numrin e investimeve në operacione ose në transaksione cashless. Ka një 2 probleme që në fakt lidhen pikërisht me atë rrezikun e fundit, kanalin e fundit, operacionalitetin e bankave. Dhe ato janë të listuara në grafikun më poshtë, ku bankat flasin ose më saktë kërkojnë që të ketë një njësim të këtyre platformave digjitale, një unifikim, të ketë një, të themi, dhe një udhëzim ndoshta të unifikuar nga Banka e Shqipërisë, sepse vijnë nga sisteme që trashëguara të ndryshme dhe natyrisht ka dhe rezistencë të brendshme brenda bankës për të aplikuar këto modele të reja. Çfarë thot kjo? Çfarë do thot kjo për sfidat për Shqipërinë? Kjo do thot që nëse e shikojmë me të mbështetjen e përgjithshëm në aspektin institucional, neve jemi gati. Por ka një problem të madh, sepse nga ana e kërkesës, nga vështrimi i tregut, familjeve, bizneseve, ndoshta edhe institucioneve, ka një mungesë të theksuar, të themi, të njohurive ose të përfshirjes financiare, dhe ky hendek i madh është ndoshta për momentin problemi më i madh për të kaluar në ekonominë cashless në rastin e Shqipërisë. Në fakt, unë kam përmbledhur shumë shkurt në këtë sliding këtu, duke që treguesit tanë të edukimit financiar janë më poshtë se sa treguesit e vendeve të OECD-s që mbajnë standard BER si ai standardi kryesor. Por nëse kalojmë tek kultura financiare digjitale, ne kemi një diferencë jashtëzakonisht të madhe. Dhe po të shikosh për minimumin e njerëzve të cilët kanë minimumin e nevojave ose njohurive financiare, nga 27% që shkon në kontekstin e përgjithshëm të edukimit financiar, është 10% ose më pak kanë njohuritë e mjaftueshme digjitale. Kjo bën që familjet të jenë gjithashtu edhe vulnerable ose të themi të cënueshme në rastin se ato goditen nga ngjarje apo zhvillime të papritura, individuale apo të ekonomisë. Këto 2 faktorë e pengojnë
për afrimin me ekonominë cashless në rastin e Shqipërisë. Paradoksi është i dukshëm sepse po të shikosh, neve jemi shumë përpara OECD-s dhe vendeve të zhvilluara në adaptimin e internetit, por fatkeqësisht e përdorin për rrjetet sociale. Kur vjen puna për të kërkuar informacion, për ta përdorur për transakcione digjitale, ne jemi në nivelin dhe dukshëm në nivelin e vendeve të zhvilluara, po ndoshta edhe vendeve të rajonit. Prandaj duke u nisur nga këto, unë jam përpjekur të përmbledh 6 masa se të cilat mund të kenë ndikim në ecjen përpara të këtij vizionit Albania Cashless 2030. Tre të parat lidhen kryesisht me kanalin operacional dhe kanalin të themi arbitrazhit rregullator. Pra, edhe vetë nga niveli bankar ose sistemi bankar, edhe nga studimet del që është e nevojshme që të ketë një farë unifikimi, sepse fragmentarizimi ndërmjet platformave, fragmentarizimi ndërmjet raportimeve, ndërmjet procedurave të cyber security, që është një element shumë i rëndësishëm i të gjithë këtij procesi, nuk e lejon të heci përpara ekonomia cashless. Kjo e bën të vështirë, qoftë për institucionet, e bën të vështirë edhe për aplikuesit nga këndvështrimi kërkesës që janë njerëz individët. Në thelb të gjithës qëndron edukimi financiar i publikut dhe përfshirja financiare e publikut. Nuk mund të flas më shumë për këtë sepse të gjithë e theksuan që është elementi më i rëndësishëm. Duhet t'i kushtohet pak rëndësi mekanizmi transmetimit monetar. Ne kemi 2 studime në Bankën e Shqipërisë që tregojnë se transmetimi monetar, mekanizmi dhe objektivi të çmimeve lidhen në mënyrë të drejtë me stabilitetin financiar dhe me masat makroprudenciale dhe anasjelltas. Ne duhet të kuptojmë se çfarë ndikimi ka, të kërkojmë, të parashikojmë cilat mund të jenë implikime dhe të ranim stres testet tona të duhura në mënyrë që të mos gjendemi pa përgatitur. Së fundi kam një pikë që në fakt nuk është specifike për Shqipërinë, është specifike për gjithë bankat qendrore. Mos e harroni çfarë ndodhi me Silicon Valley Bank, e cila në një hapësirë kohore orësh u zbraz nga depozitat. Digitalizimi krijon rreziqe që neve nuk i kemi marrë parasysh dhe duhet, ndërkohë që instrumentat tona duan javë ose muaj që të përgjigjen, sot goditja ndodh në minuta. Kështu që duhet menduar një çik për instrumentat e rinj. Në fund fare, si konkluzion, nuk do të zgjatem, domethënë digitalizimi nuk krijon efekte pozitive. Jo, nuk do të zgjatesh, po kohën e kalove dhe unë Ai- jam nga ata që Ai të ditë, po varet, i lutem të tjerëve 8 minuta. ai varet nga efekti dhe politikat që bëjnë institucionet. Ju falemnderit, profesor. Faleminderit. Shiko, janë 8 folës akoma, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kështu që duhet të respektojmë kohën se do vinë të tjerë dhe do na nxjerrin kështu pas. Mirë. Endri Zeira, zëvendësministri i financave, nga zëvendësministri i jashtëm ka dhe zëvendësministri i financave, po prapë me objekt financat dhe ekonomin, do na bëj një prezantim për integrimin e teknologjisë në politikat publike dhe vizionin e Ministrisë Financave. Tani këtu në base jam edhe më shumë si ish kërkues i Bankës Shqipërisë, po faleminderit. Po, s'doja të bëja gjithë civil, po civil. Faleminderit profesor. Kuptohet që do jem shumë më modest edhe në ambicet e qëllimet e fjalimit dhe diskutimit tim, i cili më shumë do ndaj disa qëllime makropolitike nga ana e qeverisë në projektin apo në procesin e nxitjes së pagesave digjitale, sa një prezantimi një studimi shkencor, cilat fakti i vlerësoj dhe më kthejnë mbrapa me kohë në momentin që diskutonin edhe bënim shumë për këtyre studimeve. Po kërkoj një element historik që ta lidha pak edhe me Akademinë e Shkencës, pra me ambientin ku jemi ne sot për zhvillimin e pagesave në këto troje. Dhe një nga elementet më të rëndësishme historike që ose më interesante që gjeta është që 2 nga qytetet më historike dhe më të vjetra të Shqipërisë, të cilat kanë patur fuqinë për të emetuar monedë, kanë qenë Dyrakmi dhe Apollonia e Vjetër. Dhe kërkuesit shkencorë arkeologët, shumë prej cilëve kanë kaluar pikërisht për këto korridore, kanë vënë re që monedat e 2 qyteteve në fakt gjenden në mënyrë të vazhdueshme në territoret e njëra tjetrës. Dhe arsyeja pse gjendeshin në territoret e njëra tjetrës, se pranoheshin kaq lehtësisht, ishte se monedat ishin standardizuar, kishin të njëjtën formë, të njëjtën përbërje metalike, pra ishin me argjend, të njëjtën sasi, të njëjtat element dallues. Dhe ajo çka vërim është që gati 2000
300-400 vjet përpara, në këto troje ekzistonte interoperabiliteti monetar shumë përpara se ne të dinim se çfarë ishte në fakt interoperabiliteti monetar. Pra, këto troje, këta njerëz, kjo shoqëri ka ditur të zhvillojë elementet e pagesave shumë përpara se shumë shoqëri të tjera i kishin bërë. Kjo që po bëjmë sot, zhvillimi i pagesave cashless, i proceseve të pagesave digjitale, nuk është gjë tjetër në fakt se sa vijimi i atyre proceseve. Pse nga ana e qeverisë, pse nga ana e Ministrisë së Financave këto procese janë të rëndësishme? Kuptohet, për të qenë shumë transparent, një qeveri synon gjithmonë të ketë zhvillimin e instrumenteve të tillë për të lehtësuar taksimin. Kjo është gjithmonë objektivi kryesor i një qeverie, të rrisë të ardhurat, të formalizojë ekonominë, të ketë informacion më të shumtë. Por, ashtu siç po e përmendte edhe zoti Tanku më përpara, në fakt informacionet që ne marrim nga procese të tilla janë të vlefshme edhe për një sër elementesh të politikbërjes dhe të gjitha analizave që institucionet e ndryshme shtetërore duhet bëjnë. Zoti Tanku përmendi me shumë të drejtë zhvillimin dhe forcimin e kanalit të transmetimit politikës monetare, por janë edhe elemente të tjerë mjaft të rëndësishëm. Sa herë që duam të bëjmë politika sociale të targetuar në sektor të ndryshëm, kemi të rëndësishme të dimë se sa shpenzon një familje në zona të caktuara, sa shpenzon për një produkt apo për një shërbim. Ndiqe për shumë vite Banka e Shqipërisë ka tentuar të zgjerojë pikërisht sektorin e analizave mikroekonomike dhe në një farë mënyrë të dhëna të tilla janë jashtëzakonisht të rëndësishme pikërisht për targetimin e këtyre politikave, apo për sistemin bankar dhe për zhvillimin e aksesit në financë. Sa herë që dikush kërkon të marrë kredi për produkte ndryshme financiare, një nga elementet kryesore që bankat duan të dinë është pikërisht cash flow. Sa shpesh dhe në çfarë mënyre një familje, një individ, një biznes është në gjendje të bëj pagesa. Pra, është një proces që patjetër na vlen për formalizimin e ekonomisë, por na vlen edhe për zhvillimin gjithmonë më shumë pikërisht të politikave të vendit. Ku jemi aktualisht? Në fakt guvernatori e shpjegoi më së miri, jemi në një farë mënyre në një lloj paradoksi. Aktualisht Shqipëria për sa i përket infrastrukturës digjitale ka bërë hapa të jashtëzakonshëm. Bankat e kanë përmbushur në një farë mënyrë procesin e zhvillimit qoftë të aplikacioneve të mobile banking. Banka e Shqipërisë ka përmbyllur procesin e SEPA-s, një nga të parat në rajon. Është zhvilluar sistemi, po zhvillohet me Bankën Italiane sistemi TIPS për pagesat e menjëhershme, pra pjesa digjitale, infrastruktura digjitale e zhvilluar. Shoqëria e ka përqafuar, por e ka përqafuar me shtresa. Të rinjt, bizneset më inovatore janë patjetër jashtëzakonisht shumë aktiv dhe përdorues të produkteve të ndryshme digjitale, por një pjesë e madhe e shoqërisë vazhdon të mos i përdor. Pra, ky është një farë mënyre hendeku mbi cilin ne ekzistojmë. Çfarë duhet bëjmë? Gjithmonë më tutje. Fillojmë me elementin kryesor, që është edukimi financiar. Këtu shohën në këtë sallë shumë individ që kanë kontribuar, që nga Banka e Shqipërisë, Altini e të tjerë, po edhe Edlira, Enio, që janë njerëz që kanë kontribuar në mënyrë të jashtëzakonshme te procesi i edukimit financiar. Ky është një proces gjithëpërfshirës që fillon tjetër në sistemin arsimor, por nuk ndalet aty. Shqipëria ka një informacion të mirë për sa i përket edukimit financiar, po edukimi mbi teknologjitë financiare ngelet ende mbrapa. Hapi dytë, që është në një farë mënyrë edhe ajo që ka Ministria e Financave po përpiqet bëj, është instalimi i POS-eve, pra i sistemeve të pagesave kudo. Kemi filluar dhe këtë vit kemi një prioritet jashtëzakonshëm me bizneset të cilat ndërveprojnë me sektorin turistik, por kuptohet që synimi është që brenda vitit ne të kemi thuajse një përmbyllje të këtij procesi në thuajse 100% të sektorit, në mënyrë që individët kudo që shkojnë, qoftë në sektorin publik, qoftë në sektorin privat, të kenë mundësi për të paguar me sistemet e ndryshme digjitale. Ka ende patjetër punë për të bërë, u diskutua për zhvillimin e mëtejshëm dhe sqarimin e mëtejshëm të open banking, që patjetër ka qenë një nga elementet më të rëndësishme jo vetëm për të lehtësuar individëve dhe bizneseve operimin në vend, por mbi të gjitha për të afruar aktorë të tjerë, aktorë të huaj të cilët mund të sjellin shërbime gjithmonë më konkurruese në vendin tonë. Kështu që nëse mund ta përmbyllja, kemi bërë disa hapa, kemi një sistem të zhvilluar për sa i përket infrastrukturës, njohuria është ajo çka besoj kemi nevojë të bashkëpunojmë të gjithë së bashku dhe qëllimi final i këtij procesi është që ta bëjmë Shqipërinë një treg konkurrues ku qoftë bizneset shqiptare,
qoftë aktorët e ndryshëm ndërkombëtar sjellin në mënyrë të menjëhershme shërbimet dhe produktet gjithmonë më inovatore në këtë fushë. Shumë faleminderit profesor dhe ju uroj gjithëve Faleminderit. sa më të mirë. Faleminderit. Shoqata e bankave se sistemi bankar ka një rol të rëndësishëm në çështjen që ne po diskutojmë. Edhe shoqata e bankave natyrisht ka sjellë një prezantim të cilin Eno Civici do ta paraqesi, mbasi zoti Spiro Brumbulli nuk ndodhet dhe kanë në bashkëpunim me njëri tjetrin. Faleminderit Eno, fjala për ty. Përshëndetje të gjithëve, shumë faleminderit për ftesën. Siç e tha profesor Angjeli, ne duhet ishim këtu me sinergjin bankare me zotin Spiro Brumbulli, por në pamundësitë e tij për qenë këtu, unë po mbuloj kryesisht pjesën e edukimit financiar, por që patjetër është i mbështetur edhe nga i gjithë sektori bankar. I dëgjua pothuajse të gjitha çfarë ishte për të dëgjuar, kështu që nëse unë do kem përsëritje, kërkoj ndjes, do mundohem të jem shumë shkurt, vetëm për t'ju dhënë një panoramë se në cilën fazë ndodhemi kur flitet për edukim financiar, duke konsideruar faktin që shoqëria jonë ende ka debate dhe sfida për të ndryshuar lekun e ri dhe lekun e vjetër. Pra, pavarësisht lajmeve të mira, qëllimeve të mira, punës madhe që është bërë, ende kemi shumë punë për të bërë. Për t'ju treguar vetëm disa dhëna që flasin për këtë problem. Siç e shihni, për sa i përket indeksit përgjithshëm global, atij që lidhet me OECD-n, Shqipëria është një mesatare të pranueshme përballë vendeve të tjera të zhvilluara apo edhe në zhvillim, por nëse zbresim në treguesit e vegjël, ata që tregojnë të vërtetën deri në fund, dallimi është i qartë dhe problemi jonë është shumë i dukshëm. E shihni ke pagesat me cash, e shihni ke numri terminaleve për 1000 banor, e shihni patjetër tek pronësia e llogarisë bankare. Janë të gjitha shifra që nuk janë as afër mesatare së këtyre vendeve. Por kemi avantazh që pak vende e kanë ende në Bashkimin Evropian pothuajse asnjëri. Kemi një shoqëri me një moshë mesatare ende të re, e cila ndihmon në drejtim të edukimit financiar dhe përdorimit të pagesave elektronike. Dhe kemi një detaj që lidhet kryesisht me vendet në zhvillim dhe shoqëritë ende jo shumë të zhvilluara, me përdorimin e telefonit apo e telefonit inteligjent si mjetin e vetëm të komunikimit, të punës, të pagesave, të gjithçkaje. Larguar nga kompjuteri, është një tregues që siç e shihni në rastin e Bashkimit Evropian, ai është rreth 89% përdorimi i telefonit si objekt përfundimtar për çdo shërbim dhe çdo pagesë, ndërsa ne kemi 99.9. Kjo sa duket si një mungesë për të ulur edhe për ta bërë punën seriozisht, në fakt është edhe një ndihmë e madhe për shpejtësinë e përdorimit të pagesave elektronike në shoqërinë tonë. Pastaj po kthehemi këtu për ta përmbyllur edhe sjelljen tonë në lidhje me pagesat elektronike, në lidhje me përdorimin e financave personale apo dhe me edukimin financiar, kemi ende shifra shumë të ulta. Pra është 6% e popullsisë që kërkon në bazë të anketave të bërë nga Banka e Shqipërisë, po edhe nga organizma të mëdha siç është Mastercard me cilin unë bashkëpunoj. Vetëm 6% kërkojnë të dinë shërbimet e reja që nëse ke mendjen çdo muaj bankat kanë shërbimet e reja. Gjysma e popullsinë arrin të flasë për financat e saj personale, t'i kuptojë dhe t'i mirë menaxhojë. Nuk kemi vëmendje pothuajse fare për edukimin financiar, është nisma e Bankës së Shqipërisë, është dhe nisma e Junior Albania dhe ndalojmë këtu. Pra ende qeveria shqiptare përtej programeve si POSI apo dhe programeve të tjera që ndihmojnë në edukimin financiar apo vetë strategjisë Bankës së Shqipërisë kombëtare për edukimin financiar, nuk ka ende ndërhyrje në sistemin arsimor për ta përgatitur shoqërinë për këtë val inovacioni që po vjen. 96% paguajnë me para cash dhe 44% kanë llogari bankare. Këto janë shifra që tregojnë pikërisht problemin. Tani për t'ju kthyer unë bashkë me kolegët e mi mundohemi dhe bashkëpunim me Mastercard dhe me qeverinë shqiptare, kemi ndërtuar një platformë që quhet Connect Albania,
që ka ndodhur në edicioni i parë në nëntorin e kaluar dhe do të jetë i përvitshëm. Këtë vit do të jetë dhe më i madh dhe synon t'i bashkojë të gjithë aktorët që të kuptojmë shqetësimin mbi edukimin financiar. Se mendoj me të vërtetë që jemi ende në hapat e para apo edhe më pak kur vjen fjala për të edukuar financiarisht. Ky është programi PUSI me cilin e punojmë dhe jo vetëm, por për momentin është programi më i famshëm që po ndodh dhe ka këto tregues dhe ai i fundit që lidhet me 88% citon kryeministrin sepse ende presim vitin 2026, po ai është synimi që duhet të arrim i bizneseve që përdorin POS. Këto i dëgjuat edhe në prezantimet më para, vendet kampion janë gjithmonë ato, por unë desha t'ju sjellja që ka dhe vende që nuk janë kampion dhe që nuk janë më mirë se ne, edhe pse janë më të mëdhenj dhe ndonjëherë edhe më të zhvilluar se ne. Që shihni në fund Indonezia dhe Paraguay kanë shifrat shumë më të ulta edhe se vende si ne, çka tregon se madhësia nuk është tregues, zhvillimi nuk është me do e mos treguesi i edukimit financiar të një shoqërie, por është angazhimi që ajo ka për ta arritur. Dhe ka dhe disa rekomandime, po që janë relativisht ato që mundova të thosha deri tani. Dhe për të thënë pse edukimi financiar pastaj do sjelli rritjen ekonomike, do sjelli vetëm nëpërmjet pagesave digjitale, sa aty aplikohet e gjithë dija e një individi kur vjen fjala për përdorimin e teknologjisë në ekonomi dhe në financë, është e faktuar, është e ditur dhe është e ndjeshme që nëse arrim që të me të vërtet të kalojmë në pagesa digjitale në mbi 80% të transaksioneve tona, do të kemi një rritje me 3% pikë përqindje të prodhimit brendshëm bruto. Është më i lartë se modelli në zhvillim, sepse patjetër nisemi nga një bazë më e ulët. Këto janë pengesat që ne të arrim atje, janë pengesa që lidhen edhe me, që ndikojnë edhe në edukimin financiar, sepse një konsumator i dekurajuar apo në pamundësi për të kuptuar deri në fund sistemin dhe për të ndjerë i sigurt, është një konsumator që nuk do mësoj, nuk do të di më shumë për sa i përket edukimit të vet personal financiar. Në fund, për t'ju treguar cilat janë pritshmëritë edhe çfarë duhet ndodhi që programi Cashless Albania 2030 jetë i suksesshëm. Në vitin 2025 kanë nisur 12 masa kombëtare të ndryshme që ndiqen nga Banka e Shqipërisë, nga Ministria e Ekonomisë, pra nga qeveria, edhe nga partnerët privat. Janë masa ende në zbatim, gjysma e tyre ka nisur, gjysma duhet nisë vitin 2027. Synohet që në vitin 2028 ne të kemi një mbulim universal që në numra është në mbi 90% të bizneseve shqiptare të përdorin POS-in, dhe në 2030 të quajmë ekonomi cashless, se ashtu siç u tha edhe pak përpara, cashless nuk është thjesht një ekonomi që s'ka më para fizike absolutisht fare, por është një ekonomi ku mbi gjysma e saj funksionon pa para fizike. Atëherë, edhe pse është një stiloj fjalësh, atëherë duket me të vërtetë që ka patur sukses. Këta janë aktorët kryesorë me të cilët ne po bashkëpunojmë dhe presim që të arrim të mbulojmë në mënyrë universale në 2028 POS-et e bizneseve dhe pastaj nëse do arrim në 2030 të afrohemi shifrës 50%. Është një punë e vështirë, por duket që edhe me këtë takim sot, duket që shoqëria shqiptare nuk ka zgjidhje tjetër përveç se të shkojë në dije financiare. Faleminderit. Tani kemi rastin të dëgjojmë se kush janë pionerët e pagesave digjitale, eksperienca e EasyPay në ndërtimin e një ekosistemi pa kesh nga Lindita Shomo dhe Orkida Llollari. Kënaqësi të jem këtu sot, për herë të parë në Akademinë e Shkencave si folse, dhe kënaqësi të takoj këtë komunitet ekspertësh, akademikësh, ish profesorat mi dhe kolegët e mi. Dhe të flas për temën time të preferuar, pagesat digjitale, për të cilët jam dedikuar prej më shumë se 15 vitësh tashmë me EasyPay. Faleminderit profesorit Orkidës që më ndihmoi që së bashku kemi bërë një artikull interesant. U gëzova që do ketë një broshurë për këtë, të cilën besoj do marrim me një kopje të gjithë dhe do kemi mundësi. Dhe me që është rasti, ju njoftoj edhe një herë që te Albana të dërgoni kompresat tuaja elektronikisht. Të gjithë autorët. Faleminderit.
Jam e shkencave, duke ardhur nga shkencat, do mundohem të kapem në ca shifra që ndoshta nuk janë përmendur, ato që janë përmendur tashmë do i kaloj shumë shpejt. Dhe në ca konkluzione, siç e mendojmë ne nga praktika, nga sektori fintech, pra sa e arritshme është 2030 cashless dhe kush janë sfidat aktuale. Apo shndërrohet Shqipëria në një lider rajonal të pagesave digjitale? Po, siç u tha, sidomos nga pikpamja e infrastrukturës, Shqipëria po shndërrohet tashmë në një lider rajonal, sepse kemi shembullin e 3 projekteve kryesore, përveç ndryshimeve regulative që nuk po i përmend këtu, se nuk më takojnë, janë 3 projekte madhore ku Shqipëria ka majtur leadershipin, duke filluar që nga Open Banking me ligjit të ri të pagesave në 2020, ku Shqipëria hapi rrugën e këtij revolucioni në Ballkan. EasyPay ishte ai pari institucion financiar që mori licencën për Open Banking, po do flasi çik më tutje për këtë. Çfarë trajton artikulli në fjalë, po e kaloj shumë shpejt, evolucionin e pagesave digjitale në Shqipëri, zhvillimin e ekosistemit fintech në vend dhe në rajon, pozicionimin krahasues ndaj vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe kontributin e EasyPay në ekonominë cashless. Doja të kalojsha këtu tek një statistikë interesante. Pra, siç u tha, 86% flitet që ka llogari bankare, ka disa shifra, pra do doja të dija ndryshimin e shifra midis Bankës Shqipërisë dhe Global Index, por unë mora shifrën më optimiste, që kanë llogari financiare, bankare ose jo bankare, paras elektronike, por 29% e përdorin rregullisht për pagesa. Ky është një hendek që duhet zgjidhur. Por në fakt, jo më larg se dje, isha në një event tjetër dhe dëgjova një statistikë nga Accenture dhe thoshte që niveli i aftësive digjitale, basic digital skills në Shqipëri ishte në masë 23.8%. Sa gjysma e nivelit mesatar europian. Pra nëse Europa e ka 55% aftësit digjitale, Shqipëria e ka në 23.8, pra afër 24. Pra bën sens shifrat që fakti që kemi nivel shumë të lartë për hapje interneti, por niveli bazik digital i popullsisë shqiptare është akoma i ulët. Dhe mendoj që kjo shifër ka lidhje dhe pse niveli përdorimit pagesave digjitale është në këtë nivel. Pra shifrat bëjnë sens. Siç e përmenda, Shqipëria ishte vendi i parë në rajon që implementoi Open Banking dhe antare e SEPA-s që nga nëntor 2024 dhe në tetor të 2025 dolëm live me SEPA. Mendoj që kush është çelësi i suksesit të EasyPay si lider fintech në Shqipëri, mendoj që i përket modelit biznesit. Ne që në fillim hym me modelin physical plus digital. EasyPay hyri në treg që në 2010 dhe e fillu me modelin e agjendve financiare, ajo që sot flitet dhe është rregulluar tashmë dhe me ligj që i lejohet dhe bankave të përdorin agjend financiar dhe është model i suksesshëm. Në të njëjtën kohë ne lançuam dhe aplikacionin EasyPay. Pra i dha mundësi gjithë popullsisë që të përdorte pagesa digjitale, pra që në ditën 0, që në ditën e parë të EasyPay, ne kemi afruar vetëm pagesa në real time, pagesa digjitale, ndryshe nga bankat në atë kohë që punonin me bache akoma, dhe e dyta i ofrum modelin që sot njihet me emrin Phygital, do me thënë është dhe digital dhe physical. Dhe që kemi bërë gjithë këto vite, kemi tentuar të konvertojmë sa më shumë nga klientët që ne i quajmë walk-in customers, që vinë ke pikat EasyPay, që me qënë se rallapi kemi mbi 580 pika në gjithë Shqipërinë, ti konvertojmë në tashmë në klient që bëjnë pagesa me celular. Dhe ofrojmë mbi 100 lloj pagesash. EasyPay si katalizatori i ekosistemit pagesave, përfshirja financiare, mjafton të them këto afro 600 biznese, janë të gjitha bizneset vogla,
të cilat janë tashmë prej 15 vitesh pjesë e ekosistemit EasyPay, që do thot janë pjesë e sektorit financiar, e cila në këtë mënyrë, siç u përmend nga profesor Civici, ne bëjmë kapilarizimin e infrastrukturës digjitale. Pra nëpërmjet tyre agjentëve ne bëjmë kapilarizimin e infrastrukturës. Dhe patjetër dhe edukim financiar, sepse ishin këto agjentë që i kemi mësuar, do me thënë, këto vite me anti-money laundry, me know your customer, pra janë bërë pjesë e sektorit financiar dhe kjo është patjetër përfshirje gjërë financiare. Formalizim, integrim, edukim financiar, lider një inovacion, këto do doja ta përmendja, sepse duke ndjekur ndryshimet e mëdha regulative të Shqipërisë, duke ndjekur ndryshimet e mëdha infrastrukturës financiare në vend, jemi munduar, nga të paktën nga pikpamja e institucioneve jo banka, sepse patjetër që edhe bankat janë lider në këtë projekte kryesore, jemi munduar që t'i ndjekim, duke filluar nga open banking, që siç e përmenda ishim të parët që u licencum dhe të parët që kemi bërë transaksionin e parë live vjet në shkurt të 2025-s. Aktualisht kemi lançuar, pra kemi apliku për SEPA dhe jemi pranuar dhe dalim live me 4 gusht, pra mbas një muaji jemi i parë institucion financiar që dalim live me SEPA. Jemi piloting Visa Direct, përsëri është për remitanca, por remitanca digjitale, pra flasim prapë për infrastrukturë digjitale dhe remitanca digjitale. Dhe digital onboarding, pra kemi qenë ndër pionerët e parë që kemi implementuar digital onboarding, se nuk mund të flasësh për fintech, nuk mund të flasësh për pagesa digjitale nëse onboarding i një klienti bëhet me firmë të dega. Po i kaloj shpejt këto, sepse i përmenda. Sfidat, ja vlen të përmenden 2 sfidat kryesore të open banking, në mënyrë që përdorimi të bëhet sa më i gjerë, pra ne mbajmë leadershipin e implementimit, pra të krijimit të infrastrukturës, po siç e tham, sfida është nga infrastrukturat e përdorimit. Tani si ta bëjmë që të përdoret sa më shumë? Mungesa API standardeve nga bankat, pra se cila nga bankat implementuan API që nuk janë standarde dhe kjo bëri vështirësitë e integrimit me 10 bankat, 11 bankat, sepse secila bank kishte ndryshimet e veta, dhe nuk është vetëm të ndryshimi dhe koha dhe investimi që na u desh ne të integroheshim me këto banka, por është më shumë sa e lehtë bëhet për qytetarin. Pra një transakcion me open banking që do të thotë mund të zëvendësoj shumë mirë transaksionet me karta, nuk mund t'i zëvendësoj kurrë nëse ai transakcion nuk është aq i lehtë ose më i lehtë se sa një pagesë me kartë. Nëse ai është më i vështirë se një pagesë me kartë, është shumë vështirë ta përdorin qytetarët. Kjo është sfida jonë e momentit tashmë. Dhe një sfidë tjetër është sepse bankat, përveç Tirana Bank, e kam përmendur pak më poshtë, kanë hapur vetëm, pra open banking vetëm për klientat individ dhe jo për biznese, kështu që tani jemi në fazën tjetër të këtij projekti që t'i bindim bankat të hapin, sepse normalisht open banking është më shumë për bizneset se për individet. Individet shumë pak janë ato që duan të përdorin shumë llogarinë në të njëjtën kohë ose kanë shumë llogari bankare, më shumë është biznesi që i vjen në punë këto lloj zgjidhjesh inovative. Si që përmenda, do jemi live me SEPën me 4 gusht. Për SEPën do e përmendi besoj dhe Ledja, kemi qenë të parët në rajon, Serbia doli live në maj 2026 dhe janë akoma në proces Bosnia Hercegovina dhe Kosova. Këto janë disa statistika të marrë nga Visa dhe nga Swifti, mbi përshtypjet që kanë, kjo është statistikë globale, se sa, pra, është interesante për shembull që 76% e klientave presin që një transfer ndërkombëtare tashmë të kryhet brenda një ore. Pra, çfarë mundësie i jep teknologjia dhe kush janë pritshmëritë globale tashmë për remitancat. Pra, nëse ne flitshim deri para 1-2 vitesh dhe akoma nganjëherë për 1 deri 3 ditë transfer ndërkombëtare, qytetarët presin tashmë në 1 orë që të bëhen. 76%.
Kjo është vërtet një arritje shumë e madhe e SEPA-s nga pikpamja e kostove, e përmendi dhe guvernatori Shpar. I jam referuar një studimi të fundit të Bankës Botërore, një ndër autoret ka qenë Edlira, kështu që faleminderit për studimin. Dhe këtu duket qartë ndryshimi i kostove në 2024-2025, se si kanë ndryshuar kostot e transfertave SEPA nga Ballkani Perëndimor drejt BE-s dhe nga BE-ja drejt Ballkanit Perëndimor. Pra ka një ndryshim shumë të madh të kostove nga 0,67 në 0,43, nga 0,38% në 0,70. Por ndryshimi më i madh është midis vendeve të BE, pra Ballkanit Perëndimor që tashmë ka hyrë në SEPA, siç është Shqipëria, Maqedonia, Kosova, me gjithë vendet e BE-s. Nga 0,7% kemi kalu në 0,08%. Jo Pra më është ndryshim ndryshim. të tre të tjerëve Po. të flasin, në përputhje me kohën. Okej. Mund të kaloj te konkluzionet finale apo? Pa dyshim. Okej. Atëherë, përfundimet dhe rekomandime, Shqipëria ka bërë progres të konsiderueshëm në digitalizimin e pagesave krahasuar me rajonin. Ekziston një ndek e rëndësishëm me aksesit dhe përdorimit. Fintechs po luajnë një rol kyç në transformimin financiar. Modeli biznesit physical, EasyPay, rezulton efektiv në një ekonomi që mbizotërohet nga paraja fizike. Kam dhe kjo është strategjia e EasyPay, do thoja edhe 2 llafe edhe për këtë. Këto 10 vitet që kaluam janë vite që njihen për transformimin digital në mbar botën dhe për revolucionin fintech. Tashmë kemi kaluar në revolucionin e inteligjencës artificiale dhe flitet si revolucioni i exponential AI. Kështu që ne jemi, Shqipëria është akoma në fazën e transformimit digital, nuk kemi kaluar në këtë fazë akoma, dhe ne e përfshim vetëm në këtë fazë. Pra kemi shumë për të bërë për transformimin digital brenda kompanisë, brenda klientelës tonë, brenda infrastrukturës. Jemi në fazën që po adoptojmë AI dhe në 1-2 vite të ardhshme presim të jemi AI ready, pra ka shumë diferencë midis adaptimit, pilotimit dhe të qenurit gati, por jemi duke punuar goxha në këtë fushë. Synojmë të bëhemi pjesë e infrastrukturave kombëtare, sepse nuk jemi pjesë e gjithë infrastrukturave akoma, por besoj së shpejti do jemi, dhe të ofrojmë klientelës, pra ky është çelësi kyç, nuk tentojmë të ofrojmë një lloj pagese, tentojmë të ofrojmë sa më shumë lloje pagese. Është e drejta qytetarit të zgjedhë pastaj cilën pagesë do të bëjë. Pra edhe në pikpamjen e remitancave dhe në cross border, sa më shumë pagesa, sa më shumë lojtar internacional, aq më shumë do përdoren pagesa digjitale. Faleminderit Edita. Faleminderit Orkida. Është profesori asociuar Orfea Dhuci dhe doktor Eleona Shaini do na prezantojnë temën transaksionet inteligjente si po i fuqizojnë klientët tanë për epokën digjitale. Përshëndetje të gjithëve. Ratë parë falenderoj për organizimin dhe ftesën në këtë aktivitet. Patjetër profesor Orfea për gjithë kontributin në realizimin e këtij punimi. Mbas gjithë patjetër prezantimeve që u bën, ajo që mbetet të theksoj është roli që kanë klientët për bankat dhe procesi i digitalizimit si një proces tashmë i pashmangshëm, edhe pse patjetër kostot e realizimit të digitalizimit apo implementimit të AI në këto platforma është një proces i cili ka kostot e tij, pavarësisht gjithë përfitimeve që ai sjell në operacionin apo në të gjitha operacionet që banka kryen përkundrejt ofrimit të shërbimit ndaj klientëve të tyre. Ato çka u vërtetuan dhe u than, qoftë edhe në rishikimin e literaturës dhe në punimet paraardhëse të prezantuara sot, reflektohen dhe në rezultate, pra në literaturë vjet re që vendet e zhvilluara janë pararoje këtij digitalizimi dhe implementimi në platforma të inteligjencës artificiale për të ofruar shërbim më të mirë dhe më të personalizuar ndaj klientëve të bankës. Dhe në Shqipëri vjet re që si të gjithë vendet në zhvillim, ky digitalizim vjen në aspektin e
uljes së informalitetit në ekonomi. Pra nga vetë koncepti shohim që është një proces i domosdoshëm tashmë, i pashmangshëm, pavarësisht kostove me të cilat do duhet të përballet sistemi bankar. Absolutisht që qasja ndaj këtyre platformave është rritur ndjeshëm në vitet e fundit, e diktuar patjetër edhe nga situata e pandemisë dhe nga nevoja për të digitalizuar njësër procesesh në sistemin bankar. Dhe referuar patjetër, ndoshta kjo skemë është më përfaqësuese për sa i përket digitalizimit si një faktor i rëndësishëm në aspektin e digitalizimit të sektorit bankar edhe në Shqipëri, në kuadër të ofrimit të shërbimeve të personalizuara. Sfida mbetet patjetër ajo siguria kibernetike dhe mbrojtja e dhënave të klientëve të bankës. Është një nga sfidat kryesore që u përmend edhe në prezantimet paraardhëse, e pashmangshme, por që do duhet pranuar në aspektin që ky digitalizim mbart me vete përveç të gjitha përparësive edhe sfida që duhen përballuar dhe gjitha këto përkthehen në kosto për bankën në kuadër të një klienti më të përgatitur për të ardhmen. Të gjitha ato që u thanë rreth investimeve në sigurinë kibernetike, të gjitha ato që u thanë rreth rritjes së digitalizimit në sektorin financiar dhe bankat janë një element shumë i rëndësishëm i sektorit financiar, vinë përballë këtyre sfidave që duhet i menaxhojnë në kuadër të kostove që duhet të përballojnë. Ajo që shihet si një risi ndoshta e këtij punimi është një aspekt ku kemi vënë në 3 funksione kryesore procesin e digitalizimit të sistemit bankar, mënyra se si të gjitha platformat e integruara shkojnë drejt një qasje për t'i ofruar klientit të bankës një shërbim të personalizuar, me sfidat për të ruajtur të dhënat që i ka. Dhe një nga elementët kryesorë të studimit është edhe analiza e dhënave, që nëpërmjet implementimit të inteligjencës artificiale në këto sisteme të digitalizuara bankare, rritet patjetër edhe intensiteti i përpunimit apo i të dhënave dhe vendimarrjes në sistemin bankar. Do duhet parë në aspektin e rekomandimeve që jep punimi edhe një ndërlidhje më e mirë e të gjitha sistemeve që operojnë në aspektin e qeverisë, pra digitalizimi i proceseve apo shërbimeve publike, në aspektin e digitalizimit të sistemit të shërbimit pagesave që ofron Banka Qendrore në Shqipëri, sistemet e pagesave që ofrojnë fintechët dhe bankat në nivelin e zhvillimit të këtij sistemi në vendin tonë, patjetër e parafruar edhe me aktet ligjore dhe rregullatore të vendeve të Bashkimit Evropian. Aktualisht të qenurit pjesë e SEPA-s e kanë ndihmuar disi procesin, por të gjitha shkojnë në aspektin e reduktimit të kostove për klientin, pa e fokusuar vëmendjen te kostot që mbart banka si institucion për ta implementuar teknologjinë e re apo inteligjencën artificiale apo mënyrën se si banka qaset ndaj këtij ndryshimi të pashmangshëm tashmë. Faleminderit. Më shkurt se Faleminderit Elona. Banka e Shqipërisë ka qenë të rinom sot, mbas guvernatorit dhe Artinit, fjalën e ka Ledia Bregu, që vjen nga Departamenti i Sistemit Pagesave për një temë për standardizimin e pagesave digjitale dhe lehtësimi i transaksioneve për biznesin dhe konsumatorin. Ledia, si gjithnjë, Do vej timerin që mos të mos e bërë di, 8, madje 7. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit për ftesën. Fakt është hera parë për mua personalisht që shkel në Akademinë e Shkencave. Faleminderit për ftesën, si shumë gabim. Kënaqësi dhe praktikisht shpresoj që të mos jetë e para dhe e fundit. Ajo që ne shumica e mesazheve që ju dhat sot ka të bëjë shumë me çfarë mesazhesh përfshi edhe unë, nëse është e mundur prezantimi. 2 mesazhe kryesore kisha. E para, folëm shumë për bazën mbi të cilën përfshirja financiare e Republikës së Shqipërisë është shumë e ulët. Dhe është e vërtetë që ka një diferencë midis 2 statistikave. Statistikat e Findexit nga Banka Botërore tregojnë për 49% dhe modeli statistikor me cilin ato e masin është diçka me interpolim dhe me një popullat të kufizuar. Shifrat e Bankës Shqipërisë, 78% llogari bankare ka të paktën një adult mbi 15 vjeç në Shqipëri. Këto janë shifrat të cilat bazohen kryesisht në regjistrin kombëtar të llogarive.
që do të thotë është një dhënë shumë afër realitetit dhe praktikisht nuk jemi aq larg. Ka Bëni një ende takim tresh edhe rakondoni shifrat. Pra në raportet tona figuron kjo vlerë, sigurisht që Findeksi merr parasysh nëse ka të dhëna kombëtare që janë më afër realitetit të njoh këto. Pika e dytë që doja gjithashtu të përmendja nga prezantimet e deritanishme është që ligji për llogarinë bazike është prej vitesh tashmë në fuqi, që do të thotë subjektet e licencuara nga Banka e Shqipërisë, që janë bankat, por njëkohësisht edhe jo bankat, kanë detyrimin që t'i ofrojnë një llogari bazike pa asnjë tarif atyre që nuk kanë një të tillë, që janë shtresa vulnerabël apo që janë praktikisht të marginalizuar, dhe kjo ka rënë sigurisht ka dhënë një kontribut shumë të madh në pjesën e rritjes së transaksioneve dhe në rritjen e aksesit në financë. Ashtu sikur se ju përmendët gjithashtu që është shumë e rëndësishme përdorimi, pra përmendët masën ose volumet, profesor Selamiu përmendi volumet e POS-eve që nuk janë ndoshta dhe aq kritike, aq të larta, ka të bëjë shumë me përfshirjen financiare. Pra kur themi përfshirje financiare nuk ka të bëjë vetëm me pasjen e një llogarie bankare, po se sa e përdorim në atë. Në 7 vitet e fundit, paktën që nga 2018, fal punës së Bankës së Shqipërisë me suportin e Bankës Botërore, po edhe institucioneve tjera dhe strategjisë, fjalë kyçe, se sot po flasim për strategji cashless, është shumë e rëndësishme të kesh një strategji, dhe ne në këtë strategji kishim një sër masash që varionin nga infrastruktura e sistemet pagesave, aktet ligjore që japin konkurrueshmëri tregut edhe frym të hapjes, dhe njëkohësisht masave për vendosjen e detyrimeve ose uljeve të tavaneve transaksioneve. Pse? Sepse Shqipëria si treg, të paktën nga eksperienca, tregon që me vullnet të lirë shumë gjëra nuk bëhen. Kështu që ajo që ne kuptuam është që duhet regulatori ndonjëherë të jetë regulator dhe të jetë disi më deciziv në momentin kur vendos. Dhe praktikisht sot që flasim, pagesat brenda vendit ka një reduktim diku ke të paktën 10 herë, që do të thotë nëse ju inicioni elektronikisht pagesa, kryesisht nga apet e bankave tuaja, janë 10 herë më të lira, dhe sigurisht që shumë e shtrenjtë për ju nëse shkoni fizikisht në për deg. Kjo është për t'ju demotivuar që mos përdorni prezencën fizike, mos ngarkoni le të themi degët apo bankat, dhe për një arsye shumë më të madhe që është më makro, për faktin se është e provuar nëpërmjet studimeve që keshi i kushton ekonomisë shqiptare rreth 1.6% e GDP-s, që do të thotë koha e pritjes, e printimit, e sigurisë, e frodit apo le të themi e vjedhjes rrugës së keshit, mbrojtjes së saj, normalisht ka të bëjë me faktin që i kushton jashtëmase shumë më tepër ekonomisë shqiptare se çdo i kushtonte paraja elektronike. Djes është në anglisht, po ishte për shkak të kohës. Praktikisht, kjo ishte ku nga nisëm neve dhe ku jemi aktualisht, e përmenda. Kjo është strategjia, jo për të hyrë në detaj, po thjesht për të thënë që ka një rëndësi thelbësore që të kesh një strategji, të dish ku shkon dhe të dish edhe cila palë është përgjegjëse për të bërë çfarë. Përfshirë këtu edhe institucionet financiare, jo banka. Praktikisht 78% që përmenda, kartat janë shndruar në instrumentin kryesor të pagesave, pra nuk është më as mandatet në prezencë fizike, SEPA u përmend, nuk do të doja të ndalesha më shumë. Sistemet tona dhe statistikat tregojnë që ka një rritje të përdorimit tej mase të sistemeve të pagesave, që do të thotë të pagesave digjitale. Kjo edhe për faktin se i kemi përditësuar për të qenë një infrastrukturë totalisht në përputhje me standardet europiane në mënyrë të tillë që t'i japim mundësinë tregut ta tarifojë më lirë. Besimi është, le të themi, paraja apo kartmonedha kryesore e një banke qendrore, dhe për sa kohë ne kemi nevojë që besimin si bankë qendrore ta shpërndajmë në treg, jo vetëm te klientët, individ apo biznese, po edhe tek ata që licencojmë, është shumë e rëndësishme për regulatorin që t'i japi tregut sa më shumë alternativa të mundshme. Pse? Sepse alternativat janë konkurrueshmëri, dhe nëpërmjet konkurrueshmërisë ka garë për të përftuar nga shërbimet të cilat do të ofrohen, dhe kam përshtypjen prezantimi i Zipay tregon pikërisht këtë, hapja e tregut, zhvillimi, dhënia e alternativave të tjera dhe sa më të rëndësishme. SEPA, praktikisht studimi thotë që 71 milion euro janë kursimi i mundshëm vitin e parë të operacionalizimit vetëm për Shqipërinë. Dhe jemi në 6 muaj pas operacionalizimit, janë kursyer diku vetëm në tarifa flasim, rreth 29 milion euro, që do të thotë vetëm
ulja e tarifës ka ka mbetur para në territorin e Shqipërisë që mund të përdoret në mënyrë më eficiente. Pa llogaritur vlerën në kod paras për faktin që një transakcion ndërkufitar më përpara shkonte diku tek deri në 5 ditë dhe ju nuk kishit fare informacion, aktualisht është me detyrim që nëpër kanalet e SEPA-ve, SEPA është vetëm brenda ditës ose maksimumi të nesërme në mesditë. Kështu që imagjinoni shkurtimin kohë furnitorët që marrin parat që të mund të qarkullojnë. Pra, qarkullimi paras është në makro me goxha me vlerë. 6 minuta e gjys. Këto i përmendi Linda, nuk do ndalem, reduktimi, vim tek tips kloni, praktikisht një alternativë e pagesave të shpejta, por mbi të gjitha që të mund kapi tregun informal të paras fizike me vlerë të vogël. Një konkurrent i shkëlqyer i pagesave me kartë nuk do të lërë pa punë, por me siguri do të bëjmë më kompetitiv dhe praktikisht QR payments do të jenë një model shumë i mirë i pagesave me app konkurrent të kartave nga nëntori. Si kina. 7. Faleminderit juve. Tani ne u bëm 35 vjetë që nuk shkëputemi në asnjë moment nga mendimi i Bankës Botërore dhe IFM-s. Kështu që kemi rastin të dëgjojmë Elirën bashkë me Keller, se po ta lexosh NI do dali Killer për digitalizimin e financave shqiptare në kuadrin e objektivit Cashless Albania 2030. Përshëndetje të gjithëve, duke qenë se unë jam e fundit që prezantoj për sot, ju ftoj të mos lexoni fjalët. Jo nga rëndësia. Se unë e përmenda rëndësinë. Ju ftoj që mos të lexoni fjalët e prezantimit, se mendoj ka shumë përsëritje, po të paktën të shikoni fotot, se jam munduar që të flas edhe përmes fotove. Prezantimi im për sot faktikisht ju fton për të bërë një bilans të evolucionit të pagesave digjitale dhe vizionit strategjik të Shqipërisë, por në të njëjtën kohë ju fton të shohim edhe pak përtej pagesave. Deri në ditët e sotme, zakonisht ne në sistemin e pagesave kemi quajtur veten hidraulik të sistemit financiar. Ata njerëzit e padukshëm, të cilët kur e bëjnë punën mirë askush nuk i njeh dhe dalin në skenë vetëm kur ka probleme. Koha dhe të gjitha zhvillimet gjeopolitike, krizat e herpashershme kanë bërë që pjesa e sistemeve të pagesave të instrumentalizohet, të kthehet dhe të perceptohet gjërësisht si një mjet i politikave publike, gjithashtu edhe një armë në momente të caktuara gjeopolitike, dhe për më tepër në rastin e Shqipërisë është edhe një, do të thoja, një fulcrum, pra një bazë që jep hovë të gjitha zhvillimeve të shtetbërjes të shtetit tonë. Pse e them këtë? Së pari, dua të filloj me atë paradoksin që pa midis të dhënave të Findeksit dhe të Bankës së Shqipërisë. Dhe ndoshta ne si Bankë Botërore mund të themi që të dyja palët kemi të drejtë, ngjan shumë klishe, por në fakt do t'ja u shpjegoj pse. Banka e Shqipërisë jep regjistrin faktik të të dhënave, që do të thotë llogaritë që janë në sistem dhe që janë hapur, dhe është 96%. Ndërkohë Findeksi pyet individët, a ke një llogari bankare? Dhe gjysma e tyre thotë që ne nuk kemi një llogari bankare, që do të thotë që njerëzit kanë llogari, por nuk e dinë. Dhe kjo na sjell pikërisht te diferenca midis faktit dhe perceptimit, që është shumë e rëndësishme kur flasim për përfshirje financiare dhe evolucion digital. Gjithashtu na kthen edhe te prezantimi i zotit Enio Civici, ku bëhet fjalë për pjesën e një mungese të kulturës financiare në vend. Sepse deri më sot, duke qenë se edhe përdorimi i pagesave digjitale ka qenë shumë i ulët, njerëzit nuk e shohin llogarinë si një produkt financiar ose një shërbim. Ata mund të paguajnë një kredi, po llogarinë nuk e shohin si produkt që e kanë blerë, edhe pse paguajnë për të 1.5 euro në muaj për shembull, ose një shifër të tillë. Unë do të fokusohem vetëm disa aspekte shumë të vogla dhe shtesë që mos të marrë edhe shumë kohë. Së pari, ka ardhur koha përmes strategjisë Cashless Albania të shohim përtej pagesave si sisteme të veçanta, sepse pagesat ne na ndihmojnë të perceptojmë edhe shtetin në një mënyrë të caktuar, sepse sistemet e pagesave kur janë eficiente ndikojnë mënyrën se si njerëzit aksesojnë shërbimet publike dhe marrin ndihmë financiare, si bizneset paguajnë me njëri tjetrin, tregtojnë dhe rriten, si qeveria i mbledh
të gjitha të ardhurat dhe ndërkohë bën edhe pagesat dhe shpenzimet publike, dhe si besimi, transparenca dhe qëndrueshmëria e ekonomisë ndikon në kohezionin social të saj. Siç thamë për Shqipërinë, luftën me infrastrukturën po e fitojmë tashmë me pagesat instantane që po dalin me Digital Public Infrastructure si Albania e të tjerë, jemi në një fazë evolucioni i cili tashmë bëhet goxha autokton në një farë mënyrë ose autonom. Kemi pjesën strategjike e cila ka qenë goxha e plotësuar për Shqipërinë dhe së fundi dhe nga aspekti i zhvillimit digjital jemi okay. Megjithatë, siç thamë edhe më përpara, ne jemi gati nga ana digjitale, por ne nuk jemi akoma të përshtatur me aftësi digjitale, sepse akoma shohim që njerëzit bëjnë shumë pak pagesa, edhe nëse njerëzit bëjnë përmes Instagramit ose përmes website-eve, duket sikur 70% e njerëzve, edhe kur blejnë online, akoma paguajnë kesh kur e marrin produktet. Prandaj ka akoma shumë punë për të bërë. Sigurisht nga pjesa e qasjes dhe përfshirjes financiare ka akoma diferenca midis gjinive, lokacionit, nivelit të ardhurave, nuk po i hy sepse janë tetuar gjerësisht. Por doja t'ju tregoja edhe një statistikë shumë interesante. Kohët e fundit kemi bërë një studim për ato që marrin ndihmë ekonomike, sepse dhe Banka e Shqipërisë tashmë ka krijuar llogarinë me tipare bazike, pra llogarinë e cila ofrohet falas për këto persona. Dhe ne shohim që vetëm 18% e njerëzve që marrin ndihmë ekonomike të një farë lloji ose pension invaliditeti i marrin këto para përmes bankës, por ndërkohë 43% për ata që marrin pension invaliditeti dhe 24% kanë llogari bankare. Që do të thotë që njerëzit e kanë, por nuk e përdorin sepse është pikërisht ky diskutimi i besimit që ne flasim dhe perceptimit. Prandaj, ne si Bankë Botërore mendojmë që dy duhet të jenë prioritetet për fazën e dytë të zhvillimit digjital. Përveç infrastrukturës dhe gjithçka që folëm, e para, digitalizimi i pagesave qeveritare. Për momentin që flasim, mund të themi kjo është në nivelin 20%. Zakonisht thuhet që pagesat qeveritare janë digitalizuar, kjo bën fjalë vetëm për pagesat midis institucioneve, por jo ato që ne i quajmë end-to-end. Pra, personi kur ka për të bërë një pagesë, nuk ka aq shumë mundësi dhe shpesh herë është detyruar që këto pagesat t'i marrë dhe t'i bëjë në kesh. E dyta është ajo që ne i quajmë merchant acceptance. Pra, blerja dhe shkëmbimi i parave dhe në pikat e blerjeve, pagesa në mënyrë digjitale. Ne kemi bërë një studim i cili të publikohet gjatë muajit shtator-tetor, ku kemi parë edhe sfidat nga ana e merchants, pra supermerkateve, bizneseve të ndryshme, edhe sfidat nga ana e konsumatorit, dhe siç e shikoni, të gjitha këto sfida ndryshojnë, sepse janë interesa të ndryshme dhe si të thuash, perceptimet dhe për shkak ndoshta të edukimit financiar ndryshojnë. Gjithashtu, siç u përmendë edhe më përpara, kostoja e keshit është shumë e madhe në ekonomi dhe jo vetëm për ekonominë, ku ne kemi vlerësuar diku te 1.7, po ndërkohë strategjia jep edhe kosto të tjera. Po diçka interesante që doja t'ju thoja është që me digitalizimin e pagesave, Shqipëria mund të kursej 1.7% të GDP-s, po flasim për 80% digitalizim, jo 100%, se dhe ajo nuk është idealja dhe bota po kthehet mbrapsht në atë aspekt, dhe 10% digitalizim i pagesave çon automatikisht në rënien me 2% të ekonomisë shadow, që do thotë që me hapat që ne po shohim, ky 22% i ekonomisë informale do të ulet për rrjedhoj e digitalizimit të pagesave. Për edukimin financiar ne i quajmë infrastruktura e padukshme, pra që të gjitha këto reforma të kenë një impakt, sigurisht duhet të fokusohemi te edukimi financiar. Nuk po flas shumë për SEP-ën, por për instant payment, tips klonin që po del, studimet që ne kemi bërë në përbot kanë treguar se në vendet ku qasja në financa shumë e vogël ka pasur rritje shumë të madhe të zotërimit të llogarive, por mbi të gjitha të përdorimit të pagesave digjitale, dhe do të ishte shumë interes që ju të analizoni dhe efektet makroekonomike të këtij zhvillimi pas një viti ose pas një farë periudhe. Unë do ta mbyll vetëm me këtë fjalinë e fundit. Adoptimi i pagesave digjitale rritet kur njerëzit, përdoruesit, besojnë se sistemi është i sigurt, i drejtë,
edhe i qëndrueshëm, i besueshëm dhe i qëndrueshëm. Dhe fjala kyçe këtu është fjala besim, sepse nuk mjafton që sistemi të jetë i drejtë dhe i sigurt, por duhet që njerëzit ta besojnë që ky sistem është i tillë. Faleminderit. Faleminderit. Tash s'më mbetet gjë tjetër veç se të falenderoj autorët, të lë një avafat për te Albana. Albana e ti ke gjithë adresat e folsve, të dërgoni punimet tuaja dhe të falenderoj gjithë që ndonjën këtu me durim dëgjuan dhe përfituan aq sa u intereson. Jeni shumë të mirë, miru pafshim.